שם דיסטר נתן בנדדי ילי פרנדו היום ממש טוב וקורי נסע תיאטרי אשיו Маєт пака шпрес Туай сене воле Уната е прес Нису глублай мошкрува Маєт пака шпрес Шандри Земран сеч мандисте Натан бантедри Бели перандо А я мамаштро Букурине са Петри ешио Шкруа Моє тупака Шпрес Зулай сена воле Уната е прес Нису клубилай Шкруа Моє тупака Шпрес Фенерет Mi mlama te al bind, kënë u zemra, bendi i lumëshin dur e kamë ty goja e se të në onë të këna po sonë të kiamet. Jemi në Kosovë Show sonë të bashkë me një ekip të mësafirve që sonë të kemi me diskutu në lidhur me qeshtin që tani me është borë shumë e modhe se a do të mbahen, apo nuk do të mbahen dasma, se a duhet të mbahen, apo nuk duhet të mbahen dasma dhe ahengjit të ndryshme familjare në Republikën e Kosovës pas pandemi së krijuar në mbarë botën edhe në vendin tonë Kosovë. Na kemi një vendim të qeveris i cili dhe këtë momente është që nuk do të ketë organizimet të mëlo, apo ndoshta nuk do të ketë. Sonte jemi mbledhë këtu bashkë me disa prej pronarëve të hoteleve që ndoshta kanë dasma me së shumëti në vendin tonë, konkretisht në Prishtinë, si dhe këngëtarin i cili e ka nisë fushatën për mbajtjen e dasmave Labinot Tahiri Labi. Lab, misë nga erdhe. Misë nga erdhe. Dritan, misë nga erdhe. Po kërë mirë me na u prezentu, Dritan, prezentu kushje dhe nga na vjen. Pronore biznesit Golden Imperial Prishtinë. Golden Imperial. Ne onën e mojtë kemi njës do njush që quhet Majlinda dhe përfaqëson. Okej, dhe ne onën tjetër e kemi gjithashtu një zotri që përfaqëson. Soqata në hotelleri, turizm, proen. Soqata, hotelleri dhe turizm në vendin tonë. Dune me njësë prej teje, a duhet më mbaj, që ka me ndonë ti, si përfaqësues i hotelleris dhe turizmit? Duhet më mbajt pa tjetër. Ta shë jëndo arsye begit më dhoja që duhet mi shpjegu me i fjallë se pse duhet. Ta shtu posë parasysh në qysh ditën e parë që dha deklarat Ministri Vitia, kemi bërë agim si soqatë,
që nuk është mundësia mua në luftë ose janë shumë një ekipe modhe që lidhën direkt. Nuk është veç puna një restorani, shembull ose i këngëtari. Shkëm për restorani, hoteli, turizmi, është me këngëtar, me orkestr, me qysh me thonë, me kasap të mishave, me gjitha këto që janë parukerite, butiqe, me veshje solene. Në gjitha janë një zinxhir i madh që lidhën direkt për një fjalë që quhet dorsëm. Okej. Okay. Këtu bojmë pjesë me atë fjalë dorsëm. Okej, okay, kthehemi te Lavi. Albin, hajde këtu. Hajde Albin, këtu unë se unë do të më lëviz sonte, dil te vani jam edhe mandej drejto ka pas kohë emisionin. Lab, e ke nisni fushat te zhurmshme, u bën shumë zhurmshme organizimi i dasmave. Ju keni thonë që duhet më mbaj dasmat për arsye, për shumë arsye. Jan dhënë shumë kapare, është një zinxhiri madh i punëtorëve që merren me organizim dasmave, ta hendje familjare duke filluar prej sallave që kanë investuar miliona këto salla, stafit të këtyre sallave, mandej është zinxhiri i madh i kamarierëve, frankista i shumë njerëzve që merren me evente gjatë verës. Apo të përkrahna kush dhe i tash fuqishëm. Kretin kam përkrah. Krej. Po si do që të ndohë ndesh në të mbërgroj, ndesh jo është çështje e tyre. Unë jam bë vetë këngëtar, s'më ka bë as shteti, as qeveria, e as kush, e as ti. Asune? As restoranës, e as hotelerit nuk i ndërton as qeveria, as shteti. Vetë financat e njerëzve, sikur në këtë rast drejtoni që ka një restoran gjigant dhe që është shumë i njohën. Kodhën e priali, sigurisht. Ashtu, shumë ka investu vetë. Edhe në këtë rast, normalisht që jeta e shqiptarëve është padyshim se jemi marrë me jetën e shqiptarëve tash 2 muaj, secili prej neve në mënyrat tona, por nëse shembull hapen lokale të mëdha që kanë një numër 100 persona, pse mos mua pa që ka 500-600. Se hapet kuvendi për shemb. Po padyshim kuvendi është ai hapet se i kanë interesat e veta. Por kesh truhet pyetja pse më na lën neve shembull estradës mrapa. Kur asë njerë s'ka bo asë një qeveri për estrade, asë për artista, diçka që është e nevojshme për artista në këtë vend. Dhe më thonë, është ka në arsye që këmë reagu, mos me prek këtë sektor ose për mënaj gastronomin, se ka gjënë një numëri madhësh, si se tha dhe zhëtnia, edhe dritoni, sigurisht që këmë e thonë, është ka gjënë numëri madhë. Nuk dhe të thëtë për neve, asë për mu, asë për Albinën si këngëtarë, këtë, që këtë verë mos me kënuar. Më falë, qysh? Njëse, keni për veti? A keni? Jo, jo, ne kam për vete, po e kam i fundit. Po. Do të thotë se kemi apo për vete, se kera mundësi me jetu edhe një sezon mos më bëhet dorsmat. Kanë tapis me estradës, e kanë një mundësi me të i kalu edhe këtë vit. Edhe pa dyshim që mujna me kalu se nuk jena na bashkë s'kena lënë turshi me i rujtë. Apo këpëtën që? Do të thotë, kere po jena, po paguina të atim, edhe plus, lojna diska për vete. Okej. Edhe tash nuk ban vetëm neve si estrad me na u gjuën, me na i nalë ato që quët duke gojës. A keni për ne kërkes zyrtare si estrad, Lab? Jo, se nuk jam video... kompetent për me bo, për arsye se nuk kam unë nëjë farë shoqate, si kur ka reagu një kolege e jonja më herët, që baba i saj e ka një shoqate, gjaja me shku për me saj, unë privatisht nuk shkojnë në ministri. Do të më bo një ekipe e artisave, pikërisht ata që janë shemë në teatr, aty një të kanë më shumë, se dhe ata përveç teatrit ata shfaqshin për mramja hendje familjare edhe ju vetë kini shfaqsh zakonisht... Këta teatrit zakonisht janë në rrugë, këta e morin rrugë edhe nëse kur nuk bojnë shfaqshin. Po qëfar rrugë e morin ata teatrit, po zotin, jetojnë me dashnë vla, me ketë me seriale, me ketë ndrytë, qëto qëka janë. Pra ndaj po tham që unë kam reagu dhe reagojt dhe në fund. Nëse bëhet file, diçka për estradë, unë dalë vetë lanë protest tjertë në të rinë në përshvija, s'ka dhe. Qështë e ke mëndu lapë proteste më ndohë? Që ta qena, po dhe veta. Qështë ka mëndu në protest? Po dhe veta, Allah. Me dalë me para ministrisë, para qeverisë? Po nuk o dash ishë në thonë ministri viti atë dasmat, pëse me cekë dasmat? Ose diskoteka, pëse me cekë diskoteka? Të i thoa vetë parlamenti, Allah. Do me thonë, kur ka nevoja ta e bojnë zhurmën aty, më lidhën 300 veta. Me maska e pa maska. Që interesën, bile ka ndosh me bo protesta dhe në kod pandemis, para se me thonë protesta për estradës e kamarierat, kongtart, se cili për vete o burdel. Unë tash nuk do me thonë që unë e pëthiri protestën. E kjartë? Po, bashkarisht. E u keq kuptuaja që unë e kom reagu. Sa të kam, jo, dhe të me reagu dikush? Pa dyshim. Ska, më të reagu është të reagu në tjetëri. Unë e prita së reagu i kërkush edhe normal që reagu i. Okej, atë kanë shkujt këngëtarët më të përkra, pak të privatisht. Po privatisht, po është disa, jo që kom prit, po menoj, pak për thamë isha ka, Gjakova ka këngëtarë shumë, vësa dhion edhe Prizereni, po nuk
komprici kanë në reagu ma shumë, po ke ma me se dijo, qumili, kre, edhi fura, tjertë kanë shujt, ash, valoni për në këshyrë, po s'ka dhe. Muhameti pështoj, edhe ta shtigurisht edhe... Po shdo është krejt, po s'ka në fi. Driton, mësit kam ofre këtu, të regona, a kam pëllu dasmat mu anullu, ose a ka edhërime të reja, tash, në këtë ku, që halo nuk jemi të lirë. Ju, po është të mos shkriju një kofizitetën të njerëzët, si të mos në botën e jashtme, pas deklerotës të ministrit, si që pa bohot, a kërë një informacija një privatisht, se këtë që në Kosovë, kolë është privatisht, që në dina ka e dishka pak ma shumë, vedin? Po për jëthëm, më stopu, më prit, dhe më njën qëtësumë si që pa bohot. Ti e edhe mas po edhe deklarata ke pak e ngushtme dhe hershme për menimin ton. Nëse s'mbohet, jeta e shëndetit është se s'ka për neve. Nuk diskutohet. Po nëse hapën shumë biznese të tjera, siç është kënemoja, që janë tregtare, trafiku urban kur të hapet, në Bosonir ka më hyp në të. Sallat e kina me domun kapacitet të mëdha, mbi 3-4 orë, nëse të caktohet në numër më i zoglum, është okay. Po mbi gjithë tash është jeta e qytetarëve që na nuk ose në slabë, asë kërkush nuk petë s'po më interesat botë, qëka të botë, na po punojnë na dhe... Në Serbi, Shqipëri, Malzi, Mazdëni, pse Kosova... Ashtë një gjotë, dhe mund dhe dhe... Kosova, ta është me lipë, shemë dhe dikush pej qëtarëve të Trebu Ligët Kosovës, me shku Mazdëni me botë dashën, pëse këtë s'lejohet. Sa janë efektet në që ose nuk bëhë, Andriton? Sa ju kushtoj njëve këtu mos mbajtja e organizimeve? Unë si person. Na flasim për gjithësi, jo të drejtë, unë të labit aj, po shkojmë të zingjirit. Labit, edhe unë flasë, edhe unë i mbromit, letë jam. E kjo është? Problemi, është kamëri, është kuzhinjeri, është dekori, punëtor të dekorit, është gjatë të minjë. Zingjiri madhë, po. Dire dhe që i vjellë salatën, atë jenë nora, edhe i mund vorët qërkullimi është. Unë e thamë kanë herë, he kam vlonë për endeme dhe të fulme të thash hoteria në Kosovë, se këtë dajmë lirë në Gjermoni. Mercedesi, prodhimi Mercedesi. Në s'kem prodhem, edhe në... Industri është... Sa është dome të ti personalisht në qovë nuk mahen dasmat këtë vetë? Nuk kam kalkulu, është... S'ke kalkulu? Jo, është dome malë. Dome malë? Dome malë është. Ti faktuar edhe venit edhe ty personalisht? 23 punëtor mas pahti konë në restoran, që ma mërë menjë. Golden Imperial, Golden Restoran edhe Golden Buffet e kam në gjyka. Do me thonë është një zingjiri malë i hoteleve që... Gjatë shumë. Oshë domi i manë që ose nuk mahen dasmat? Shumë. Edhe ndaj taksave që paguni për shtetin edhe ndaj punëtorve që keni? Ato dhe shtetin, asë një jeni për na, sa qarkollaj, nësa paguaj, ato... Sa hoteli kemi në këtë Kosovën që mirëm organizim të dasma gjatë verës? Si dasma, numëri ty në shkon rrëth 20.000 vetë që mohen. Rrëth 20.000 dasma. Veç bugjeti i dasma, që është një analizë që e kemi bo këtë ditë, shkon 400 deri në 600 milion. 400 deri në 600 milion? Po, qarkullime. Qa derdhen do me thonë në Kosovë. Oshtë jeshtë zakonshme? Oshtë jeshtë zakonshme. Ta shpo se kam të gjullë e loj shifra shpuntorve. Lëmine hotelleri turizmit jënë bi 40.000 puntor, jo ishte 15.000-30.000. Sezonën një korrekt, një shtator, jemi 100% që kalon në humrin bi 90.000 puntor. Bi 90.000 është vetëm hotelleri dhe turizm. Tu posë parasysh që aktivizohen gjitha restoranet e dorsmat. Edhe ona tjetër që jenë lokale ditore, restorane, kafiqe, këtu lonqe, që janë, e kalon humrin bi 90.000 puntor. Gjatë sezonës verës? Verës, po. Dhe me thonë edhe të hyrat nga dasmat janë dikun rrëdhë 600 milion? 400 e kalonë sigur, 400 e në 600 milion shkën shqipë. Të deklaruara? Të deklaruara të 400, ja ma shumë ju. Pa ishti këto të grimit dhe këto që janë të... Po, mirë, e kemi prefasusin e një hotelit një aftë një uhur në Prishtinë, White Garden, i cili është sigurisht i frekuentum shumë dhe mbanë shumë organizime. A ka fitu me pas presion prej dasmorëve për datat që janë kanë për këtë vit rezervume, për këthimin e mjetëve kopari që quëtë ndryshe? Jo, këthimin nuk kanë kërku me pas këthem, dhe që kanë pytë të në kohën që ka pëndodha, kanë mulli ju me mboj dasmat, ose pysin me mbartë në vitin tjetër. Në që për neve në vitin tjetër me mbartë është pak problem a kryon dëmë, që jeni të rezervume edhe për vitin e ashtë? Normalisht që kryon dëmë shumë të madhë të na, se na jena dhe një sale rej që dy vetë është viti dytë që na kina të punu me dasma. Dhe me thonë të na shkakton shumë damë nëse bartën datat në vitin tjetër edhe të gjithë që s'ko mundësi me ndohë. A e një të gasë që... A e një të gasë që mi unë qohë se ministria është ndëzisë kërkon që me zvoglu numrin e dasmorëve të pranishëm në solë? Po, dhe gjëmë na pësoj që mujna me pranu këto, po sola jonë ko kapacitet mjaftë matë, 1500 metra katror është vetëm hapsire e brendshme, dhe me thonë është për më unikë o modë 700 persona brenda në solë. Edhe
Besoj që pranojna. Do më thonë, një unit gatshëm që ose Ministria e Shëndetësisë kërkon me zvoglu numërin, prej 500 me 200 dasmorë, edhe ju i përndohë këtë është i hapën, e keni pak ma letë ndoshta. Po, është me ambientin, do më thonë, është me sistemin që hapët edhe mbyllët automatikisht, do është ma të mënë realizohet në ambient të hapën, po tash nëse qeveria e martu vendime na duhet me pranojnë. Sa punëtorë keni ju në sezon? Në sezon, prafërsisht, për një darë se më organizu 60-70 punëtorë. 60-70 punëtorë? Për një organizim, për një event? Një organizim darë, mështu fillu prej sigurimet, personit që përgjidisit për parking, mikpritësit që janë musaferve, pas taj pjesës i brenda në salë. Mirë, a ka në organizim, a do këtë në protest për juve në qovë se... Po, me li isha lidhë të kolegja, të e pytja që ja bone për të zvoglimi në umbravë. Se mu zvoglu numri i musafirë nuk është edhe logaria e gazdalarëve me i fjollë për... Më ndirë, në shqiptarë edhe i dhomë nga pak qyrë së mësiri mu, pse ato jo, pse mu jo. Edhe pytja që ja bone lobit, a keni bo ftesë zyrtare, kërkesë zyrtare, na kemi bo si shoqatë, ju kodër gjithve. Tu njësë krejtë ata mësë ti përmeni me enë, pe kamarire, te gozde, konktore, kamerman, gjithë shka jemi. Po. Kemi që dhe kemi bo të stake me zavesë ministrin e trektis, me ministrisë qëndësis, me shëndetsis, ne nuk kemi qa kërkojmë ato. Po, e kemi dikastirin e ju i kodër. Kemi dikastirin tonë që ata duhet dhe konë shërbim toni në realisht. Shërbim këtë këtyne qka jem të fojë. Si taksa pagus që jeni? Edhe ne kemi qua dhe një pilot projekt realisht e kemi bo, se si mundet mu organizu një dorësën pas një ves, pas një problem me i fjoli. Kemi parapota tunela dezinfektus që jenë të spitali. Po. E kemi gjithë linjen shumë modern, shumë të mirë, me senzora. Jo mu prek me dorë, po me senzora. Futët klientit para se me i në para hymja, me i në dezinfektus kushton një kostë të dyko 1.400-1.500. Do me thonë, zdo sal me pas ka një dezinfektus. Kryesë që është për mi 60-70 dorës, ma që akum kontaktu, kanë thonë është problemi ma i vogër për neve. Që mund një me sigurru ju për shtetit në sonë? Personalisht. Sko nevoj shteti asë një cent më në adhonë kërkujt. Ju vetë të në sonë? Tu njës është drituni që atje ku është pranori Goldenit, edhe kolegja e Vajgardinit, di sigur që e pranojnë. Mas ne, qdo sallë dorës më thashtë e ke posë që kanë parahymjen. Po. Qdo ato janë ato sistemet me senzora dezinfektus. Po. Për klienta. Shërbim në kamarierave kemi parapo me dorzat pambu. Fal, a keni parapo për nusën, që është me bo nusën me dezinfektim? A janë është e veshme, që është dhe në mështi nusën jodi? Nusë ja ka dhomën e vetë, ajo vjen gjithë maherët, pregaditët. Dhe më thonë, s'fa nevojë për dezinfektim nusës? Vjen maherët, ajo... A je sigur, ta e mund me posë nusën e virusin? Jo, isha Allah. Doni me parapo në projekt për dezinfektim? Me konë edhe një vetëdisim se se cilë qytetore din vetë vetën, a që din vetën që është i smurë. Qa ka thonë zavez ministri? Na ka kërku një projekt tash të Begi Jones, e i pëlqyën ato ideja me i fjollë kërkesa që i këna bo, edhe tash nga ka kërku me shkrem të aman jemi të punu Begi në ekipe modhën ato që besojmë që këna me krypun. Keni me kalu këtë projekt dhe ministria është. Qka nëse nuk kalon, Lap? Qka ndohë nëse nuk kalon? Në qovë se ministria thëtë që nuk të në bëhen hiq. Ska derdhe shtu vitin në arshëm o kërë kjo puna. A kanë fillu Lap problemet? A kanë fillu problemet? Anonimit e dasmave, koparet, mukësy? Akoma që më ka thirë, kërkush kopare kemi marë, kemi argju kopare, kena kredita, paguina të atime, që shtu jena kredit me këtë barë. Po ju prapë ti qëndron të tjale o dhe që ka thonë qo se ka devijime. Dika le jo, dika jo. Po flasëm na vetëm normalisht s'pari shëndet i njerëzve. Se ju mu ke qëptua. Primorë. Kanë këshyrë me bo prapë me ripërtri famën në atë të e ke qëptua në interpretimin tema. Po këptuan qyrë, disa kolegë. Du me thonë prapë shëndet i njerëzve bitë gjitha. Po normalisht i ne i qëndrojmë rapa asaj që unë thras protesa, ose thrasmi protesa bashkarisht, zotnia që i përfaqësojmë pra hotelerit Kosovës shoqatën, ka pos takim, po ne si këngëtarë s'kemi pos takim. S'keni morë iniciativë për takim? Me gjitha ta, kush do që organizonë pra, jo labi, dikush tjetër, edhe unë shkojmë me ta prapë të zamës ministra, të ministra, të këministra, ku dëni. Okej. Sepse është qështje, kjo është kauz familjare, ne jetojna për kësaj pune, kjetër gjithë zbojmë. Edhe nëse bëtë diçka që nuk vendosën në rrasë e kalon pandemija dhe po jetë të strada ose hotelleria dhe mekë për vitin e arshëm, kjo është gabimi madhë. Qka nëse nuk nga vinë diaspora, po në zomë, lejohën dasmat? Po 1 miliard euro janë për diasporës, kur kush gjenë, që ata i caktojnë datat në ne, që në polë gjëtëria, edhe e gjëtëria atje, datat i caktojnë ngurbe qartë, jo na. Sa ta në varën që i kanë biletat, që i kanë pushimet. Po. Edhe nëse tash ata kanë pushimin, ju kalon pushime, i bje që na, po mënoj, ju kalon pushimi, sigurisht që ata kam milon për vitin arshëm. Në një, ama jo kretë. Jo kretë. Unë për vete, alo, asë kam të në lunë në asë një darësëm. Driton, sa ka dasma që nuk vorën për diasporës?
Sezona shumë pak. Shumë pak? Shumë pak. Dhe më thonë që ose jenë kufit të mbyllun... Zagënë shtatëtori, lojnë. Që ose jenë të mbyllun kufit, a mohën dasë, Madridon? Si pas asaj që ju... Ministria me bunë në jenë në mohën, për nësë kemë qa i qeli vërës të lofnat. Ski qka mohën? Jo. Dhe më thonë që ose kufit i kemi të mbyllur, edhe në që ose hiqet këj regulli mësë me mbajt? Jo veç restorana, po shkën gjatë, shkën gjithë shkofë ekonomia në Kosovë, vore për grebeqohë. Kosovë është kam rrinë i venë më kundë vend turistik për mënimin të. Kërë gjithë vend, bregdetarë që e prej turismin dhe Kosovë e prej turismin. Lobi, a kone iniciativë prej këngëtarëve mu bashku tonë me një zonë? Jo. Sko? Jo, jo, së... A këmi tentu? Jo, nuk kam shka me tentu o burë. Të ashtë të ja duhet vetëm, shamë në kërqonë e ty kese dhe me ba, diska mu munu dhe me këtë në ta hajgara se me thonë, qëre, Lobi, ka qenë i mirë qëtu, për qëtu s'ka qenë i mirë, nuk ka nevoj për përmisime, Lobi, se 20 vjetë jam karrierë. Unë thjesht kom reagu për ketë. Ta është leta morën bajrohin kush dhe tjetër, leta qëtë këtë punë në të rezidi në fundë, unë jam në regullë, la. S'kam nevoj me lehë për ditë. A je kontaktu prej dikujna të qeverisë? A të kanë kontaktu mas reagime që ki Qërë, nuk muj mu kontaktu unë se nuk i vjemi në ashtë asë qeverisë, asë minizit që këmë reaguar. Po nuk u dashë me thonë vetë fjallën me caktu dhe mek, vetë darës më të tjera të më hapa. Sa më dashë të 90% njëzë se kanë dëgju? E ta që të drituoni mi dhe thashë... Ska vendim që s'kanë më mojë, s'ka ala është diqka hipotetike. Shqecimi është, shamëll i familjarëve të diasporës, është shqecimi. Realisht, aje fjallë, ata ngurohen me ardha, me marë biletat, me lona, me shtyj vitin e ashen. Zakonisht ata kontaktojnë me pronarë të svako. Po, sigurisht. E, shamë, do më thonë, dikën edhe të diaspora kjo. E diaspora kuptuat që në Kosovë i si jetë gati 600 milionarë dhe 1 miliardero tyra. Po, është një shumë e mollë që vinë nga diaspora. Unë kapë e thamë, që kush do të që komën si më organizu, shkojnë bashkë edhe të ministri, edhe besoj që i kom e kalu kjo, apo këtën qysh, po nuk është mirë me lanë shumë gjatë. Shumë gjatë nuk është mirë për arsye se si tha drejtoni, nëse nuk vinë diasporës na skem çka mojmë dorë. A keni po ndaj tendencë si ko? Jo, jo tendencë. Po vetë keni reaguar jo, se i përmend dorë. Po ka qenë vetëm për me, ka qenë edhe prej po e nisën prej frizer sallonave, prej butikave, prej çu më thon këto që orientizmi po zinxhiri madh, zinxhiri madh. E fillimisht prej hoteleve ose restoraneve siç e ka drejtoni. Para ndonjë çfarë investimi është Kë, si, unë menaj, tash nështë da kecë kanë kredita si unë, abdin, po fillim eshtë, po thama ata që kanë kredita, nuk i di që kom me bo shtetin mas shtatorit të një me ta, që shmi alo kredin ati që ka investu në Kosovë. Shemën hotelit, e mara jone, po. Edhe i kam rata, tash bon ka sën vetë, qeveria ka thonë vesh 2-3 mujnë do këtë do farë. I ka shty, i ka shty, minësia e finansat, realisht bon ka qëndrore. E tash që zdi që shë kina me mbjetu, po më nëjë mas shtatorit, po, se që shë në pagun ato borgje. A kini para pon që të prejek, që shë me lonë bakshish këngëtarëve? Që shë dhëtë me javë qu bakshishin? Se ushë edhe keni problem, du më thonë, mi morë ta ka një aparat me kartel, se bëhat, o të bëni farë propagandë dhe mësë me morë kesh, mësë me pagu me kesh. Shumë normal është ajo propagandë keshje, që s'na kohije, shumë normal e allojnë, menoj që shumë normal kanë me shku dorë. Ka me shku normal? Shumë normal, menoj, kena me valzu normal, si kur vitin e kalumë. Ska me pos të lashe? Se besoj që mund me ndodhë të lashe. Veq është të bu një panik pak e keqe me vjo, një zhurmë negative ndaj këti sektorit tonë realisht. Së di unë për lopin, se këna po reagimin, jashtë anë anës politike, si artist, si qush ka reagu 100%, Lobi s'ka reagu 100%, 500%, po thëmë, e përkrahem. Lobi nuk ka reagu, po, për ata po thëmë, më zëndërin njës të komente këse, ne përkrahem 100%, 500%. Do më thëmë për hotelerit të Kosovës, dhe këzotëria këtu, që kanë shemëll bëjmë, mi rumulaksu kretë, atë bëjmë miliarda nështë të investime. Bravo. Do më thonë, e përkra mendimin tem, e ka ish kolegë, do më thonë, vetë që ka thonë Labe se shpitimi, kishës me përkrami. A jeton për qësoj pune? A po thuqi, është një për përplasje në stradë, Laba? Kjo ka qënë kurë. E pse, pëse ndonë të kjo? Shqiptarës eksistë në vla. Realisht në Beograd janë bashkë, në Prishtinë dhe në Tiranë nuk eksistë në vla. E pse lam do që kjo në stradë? Po kësë këtu e i noti vla. Këtu të bona astronaut, lo, maj ma se Labe, maj ma se Albina. Se cëtja ka nënë zoti riskën. Po. Êshtë me areja, ke po që shpëknën, life. Jo me cëdi. Dhe më thonë, do të mjallon dorën. Hes, pagun të atim e reja. Ma shumë pagun të atim kjo se sot, disa që kënojnë që 20-30 vjetë. Të atimi është obligim, ti e dinë se ti pagun vetë. Pa, dyshin që obligim, obligim është aja, unë e paguj për 2005. Po letë atimin, la, më strofi këti të atimin. E kjo është? Se papunu së në paguin atë. Po, s'kis, ka me pagu, kur të kërë e kemë bëllë? E se, në zashë këtu, do të mu bo një gju, kur të bëhat një gju, e shë edhe ministria, e shë edhe shtetit që kjo është qështi serioze. Hajde, në është asë kanë morë serioze për me, po në protesta do të amorën serioze. A po thuk, ka me pas protest masive? Po, dyshim. Po, dyshim. A di pse? Se janë maturat,
kalon edhe matura. Po. Kalojnë krejtë që to, qka kanë firma burri dhe otë, qaj zingjiri që pëpëmeni po. Malë. O shumë, shumë numri malë, këtu nuk ka e gare. Jo, tha që është numri dikon në sifra punëtore. Sezon, sezon të verës, ta është mbi 80,000 shkon sigur. 80,000 familje, dhe më thonë të venit. Po. Në sezon verës, një korrekt një shtatë. Po, si jam ekspert një korrekt një shtatë. Burra si ekonomisë, po të thjeshtë mikrofonit jetoj pitina dhe reagoj kaç. Okej, okay. A jeni të gatshëm mi kthy në qo se ka presion, pe të asëmë mi kthy pagesa që keni marë për rezervim të salës? Po, besoj këto e parashë menaxhmenti i salës, edhe pse unë e përso jam atë, e di që ajo pjesë e koparit që mirët për klientit, mirët për mirëmbajtje të salës, po. Se sala jonë të në kohën kërkon mirëmbajtje. Po. Pasi që një pjesë brenda në salë është me lule të gjalla, që ato tonë kuën kërkuin mirëmbajtje për një personit, ose kanë më ndru diçka nëse dëmtohen, tani o burri është begi i madh, domethënë edhe ai kërkon mirëmbajtje tonë kuën. Domethënë ka probleme në qoftë se nuk nëse vendoset më kthy koparët, është mendoj që është shumë problem i madh. Shumë problem. Po në qoftë se nuk mbahen i detyruar në favor me kthy se dasmori bën presion ose më janë datën ose me boza vendim datës. Ne kemi më zëvendësu datën besoj me menaxhmentin sa kemi bisedu. Nëse klientit i konvenon një datë tjetër, na jemi të hapur atëherë me bos zgjidhje klientit. Jo me lëm pa zgjidhje pa një datë. Ne dimë zakonisht dasmat mohën prej qershor korri gusht, intensitet shtum korri ka gusht. Gusht ato janë të nxonë, për shembull, çka ndodh mandej nëse qofse vitë jashtëm është i nxonë 100%. Korri ka gusht. Dasmori e lyp datën gusht. Nëse çka ndodh? Një datë fiksohet për atë datë, atëherë unë besoj që menaxhmenti e merr vendimin apo i bën zgjidhje. Po. Edhe nëse është nxonë, ai atëherë do t'i ofroj një zgjidhje, nuk po ndihon me marr vendim vet, po besoj që menaxhmenti kom i ofroj një zgjidhje klientit. Lobi, kthejmë më njëherë te ti se me ty edhe e kemi nisë dhe ti ai e ka nis. Ai po, Lobi e ka nis edhe ai çipo i prin. Ta kena po një nervoz, dhe më honë gjatë të reagimit që ke pas. Ja, ka qenë të tërshem. Aja ka qenë jashtë... Ka qenë të tërshem, sigur së në Ferizaj shpërndam pako me vlerë që more, po më nëj 1000 edhe vesh mbati, e vlerë 17.600 euro që ndonë për diasporës, për neve, këto donatorve, e natë ditë të vrapu që një muje gjysë dhe me reagua si farë komentërsh, nuk ka ndodhë njerë, ka ndodhë disa herë, edhe thashtë i nali për njerë dhe jo nali tash, mirë. I nali, dhe më thonë, ko, mas reagimi që ke posë s'ka mo, komentë t'yse. Po jo nali, se unë e nali në të krejt tani, apo këpëtën që... Ka i bjen kë nali në krejt? I bjen krejt, që njerëzit që më vinë të dera, vlo, tash nuk muj me duru edhe ona, s'te, s'kërku 24 orë vinte unë te ai tjetri. Dikush ajde e kamon sim pak më shumë, e kam shoqatën tash, Labino Tahiri. Do të thonë, kur on pyeti Labi më nga, edhe mi bë parat për rastet leukemisë, ka 2-300 mijë ose çu i bën shteti vëlla. Na i bojna, popullata. Shesëm diçka, bojmë diçka, edhe më quhen dhe më provokuan vetëm për shkak se unë e baj një reagim politik për dikën. Ajo është mendimi lirë demokracia këtu vëlla. Kto s'u mandalon kërkosh, as s'u ndalon ty as kërkosh. A kimë vazhdu prap me humanitet, se të kena po një reagim këtë tonë që one... dole me mështim unal, dhe më thonë e ki bo, e ki qitë në pikpyti punë ndonë. Unë falë, a nuk kam unë obligim dhe i familjës, shemëll, a nuk mëjë më knaqë edhe unë për vila me shku, si shumë kolegë që i kanë shku, e nuk kanë e këtu në rafshë të Kosovës. Ha? Duhet më knaqë, ka njerë. E, po duhet, po nuk si unal. Dhe më thonë, si, me familjë që marë farë, vla. Edhe në atë njërë më keqë përdorë, s'me me lehu, ma mirë e lo kretë dhe këtu i thamë që s'më përbaj ka asë nënë të reza, më që vëdhe njërë. A ke mendu me lonë prënime, më të morë hisë me këtë punë? Ka mendu, po s'me me lonë, se ka njërës mirë, ka njërës nevojshëm. Edhe në Kosova, në rajonë, Balkanit është me varfë nëse i përket numërt matë madhë dhe trasës sociale, që me asësin sociale. Jam bitë 30.000. A të pengojnë a e shta zonat kundër që i ki? Edhe këta kanë reaguar domo politikisht, se s'kanë reaguar kështu, nuk, se nuk e dojnë Lobin, po kanë reaguar në afekt, edhe ata mandej. M'fal, me reaguar në këndim, edhe në politikë është gjë normale ajo, se a di ki simpati për plot këngëtarë këto dione. Po një numër i vogël është që njerëzve që po funksionojnë pjesën humanizmit. Ti i di, ki mes ata shumë të grosh. Edhe nuk po duam të fol për veten tash, edhe ata lëm për ta edhe ka njerëz, po edhe na sun funksionojna pa dorën e shqiptarëve që na japin donacione. Edhe tash është e padurushme burë aja që më ka ndodhë dhe në humanizëm me këshirë me gjithë shqibla ose me gjithë kritika, pse se vetë unë që kam një mendim politik diska tjetër, nuk banë është. A e një kërsnum, lapë gjatë kësoj prej ullë? Jo, është parë kërsnum e vlo, më nuk e një? Dalë njëjë që është që shkëmë thonë për protesta edhe ato e thamë. Që njështë vjetë janë skerë, lapë. A tutësh? Jo, shka më tutë s'kisha folë, lapë. Dhe më thonë, hitë s'ka, asë një lejtë tutët e ti. Po, s'kam se qëre, dhe më thonë, më ka ardhe këtu, ma.
Okay. Në aspektin, unë kam shiu zë dhe gjatë, që me ka thonë popë dhe zëti. A për kuptat, ma ka mundësu burri dhe 16 vjetë këmë punu me kolicë. Po. 15 vjetë këmë punu me kolicë, këmë shiu cigare, më gojë mirë tash. Unë të njotë, mirë, të tjetim. E ta, për krejtë, të pëndironi. Edhe ma ka mundësu për e nja, ka pak prej zonit tem, unë ka botë famshëm, popullata, krejtë, ja këmë dollë, hajde, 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 edhe ja këmë dollë me bo shëqotë, që i bjenë, popullësia, shqiptare, kitë botën i besën, zonit e pënë të ajirit, kjo aknasi e mojë. E dënë zonin. Edhe mos, shkëmë shumë du t'i tërshemë. Unë garderobe, këndimin e këto këtë i baj me investimet mija, se fitoj pare. Me një shtonë. Po, pa dyshim. Po edhe me besu si këngëtar, po edhe politikan kërish, edhe këtë, kjo pasoni e mojë, unë falenderoj Zotin, ba. Kush, nuk jam as preft, as kush në aspektin që me thonë, me bo të në kohën, ashtu, doa, banona jam ka cilët, se kam hoxhonicë, por, une jam falendruz ndaj qytetarve, edhe ndaj Zotit që ma ka mundësu me ditë që është me nalë lotin e nanave. Bravo. E kjo është esenca krejtë që nuk banë me shkru, mas, drejton, humanizm zba me prejkë. A mujnë shqiptarët pa dasma me egzistu? Po bëlej, se në në kojë kështu atmosferik. Mujnë, s'ka sen që s'mujnë. Po, po mujnë, pa gjithë shka. Po dasmën e ka tradit shqiptarët. E ka tradit. Në shëtërë kanë mujnë e mujnë menë që këna bo dhe në ora. Në traktorë, Allah. Në traktorë. Lab, a ka mundë si mundru forma dasma në që se nuk lejohet? A ka mundë si me mojnë në për oborën e për shpijat koncentru me mos me përthidhë vendimin e qeverisë? Ko, jaj... A ka mundë si mundë shpër shëndru? Po ja, me sështë mire, sështë me zërë, nuk i nanko të Serbijës. Jo, me zërë, po dasmojë të thimë shpi, me njëzit vetë me kënu në shpi. Nuk e preferojnë a shumë. Se preferojnë? Ja, janë në restoranët, pse mos me marë pjesë në restoranët aty kur ka bozët një investim? Edhe është ma e pasër dasë ma shpetë në restoranë. Sigurisht. E ki kohën e kufizu me se ka shqiptar që të mund të në mëndëgjës, me kënu se shëmë për shpijës, ashtu se preferojnë a farë zë lodhme. Lep, a ki kënu në herë në prikulit? Prokolis, këm kënu, prokolis i thujmë, a? Po, dhe remark, jo e thërë shqipë. Qa është me traktora, po, në tëtovë këm kënu. Në tëtovë, hype në altë, ato poshtë ka në otatë. Si bilbil. Po, a keni mëndu për sinetia? Sineti fejes dorsën, gjitha të ka një emër me i fjollë dorsën. Dorsëm. Dhe më thonë... Syneti fejes martes, me i fjollë është dorsëm gjitha, dosme e synetis. A, okej. Fjolli, dosme e fejesës, dosme e martes. Para me ndojnë lepë dalë, ta në protestat synetisur dalin? A, ke me ndojnë herë këtë pjesë, që është qëfar protestat e kishë më kanë në qozë, kishë ndojnë të synetis? Pa, më qëre, jo, jo. Po, prind bojnë gjithka për e vlatë, kështu që mundohës që e kallin kretë. A, ka mundësi edhe ata me dalë, a? Shkojnë me një blog të marketingu dhe këthemi pas pak në studio. Jemi në këthy pas marketingut, Albin, tema dasma u bo... Dasëm. Dasëm, u bo lëmsh. A t'ka prej këty halo kjo puna dasmave? A t'ka në thirë dasmorët? Qka për dojnë me bo? A për t'a lipin koparin me këthy, a me nërru datat, a që shë puna? Shikosh për tem, nuk kom pas shef as njëherë mu bo pjesë e debateve, por kur vjen puna për me mbrojt vetën edhe kolegët e minë këtë rast, normalisht që edhe bëhem pjesë. Kom qëndru në heshtje, për në zdo të thëtë që nuk qëndroj pas fjalëve që i ka shkru këngëtari madhë, Labinat Ahiri. Fillimisht, kisha dosh me përmbledhë në pikat shkurta, të gjitha masat që janë marë, ne i kemi qëndru, i kemi respektu, edhe vazhdoj me i respektu. Pastaj nuk do të thëtë gjithë shka të ardhunat për neve, sepse na jemi mundu me gjithë njërat të ndryshme për me jarë këtu njerëzit, në këto kodë vështira kemi hy live në përjetët sociale pa u pagu, pa asni interes, vetëm për me jarë këtu popullin tonë, këtë gjendje të rëndë në të cilën jemi. Pastaj, unë e kuptoj mlefin që e ka shprej Labi. Unë jam këngëtare e re, ndështa ende muj me i përbalu këto pa drejtësi, por Labi nuk mundet, sepse i ka disa vite që miret me këtë punë, por unë e kuptoj atë që ka dasht me shprej, sepse ne nuk lejojmë me u diskriminu. E kjartë? Pra ndaj, gjithë kjo që e ka fillu Labi, që e ka njës Labi, unë mendoj që është për këtë arsye, sepse nuk lejojmë me u diskriminu prej tjerve, sepse nuk jemi të e vjedhë kërkan mas pari. Sigurisht, ti e pro protestave. Pastaj, une fillimisht e kom fillu muziken me shumë qef, me shumë pasion, për tash kjo pun është bo një farmyre profesioni imi, sepse po ja kushtoj jetën edhe kom të ardhuna nga kjo. Por prap se prap me ndoj që
kemi siguru diçka që edhe nëse s'ka sezon si vjet me ja dol. Po tash nëse kujnë të i majtë mshelti, edhe si gjepa të njën të mbyllën. Nëse flasë për vetën time, unë deri tash kam qenë investime, hala fitime nuk kom dol, se unë jom këngëtar e ri. Kredi, jo veçone, po krejt familja. Por e kom babin që punon në doganën e Kosovës. Që në doganë? E kom mamin që punon në fakultetin ekonomik në administrat. Falë zotit kemi të ardhuna, por nëse vjen puna... Po me pavarë, me jetu vetë, me fitu vetë. Normalisht. A ka fillu dasmot më të thirë? Jo, ende, sepse po mendoj që jemi një situatë që kemi arsye me shpresu pak që do të bëhet mirë. Sepse... A kemi kësy koparët që ose i lip dasmori koparën me këty? Valla... Bob! Që e kom babin atje hin kredi edhe një herë. Atë lidha pak. Po, lidha. Nuk ka, peliroj, nuk ka dasmorë që thirë me këty koparën. Nuk ka për thua? Ja, absolut. Derisa aj ka bo për vjeke, 1 vjet, 2 vjet për para me rezervu Albinën, Labinotën e tjetërin, aj nuk thirë. Aj kom e negociu që me shty vitën e arshëm. Ata ka shë thirë kur për mona, për mona, për mona, për mona, për mona, për mona, është shumë serioze. Sigurisht. Kjo është hajgara që ka mundja. Për para, unë që është e di që ato e kema të mëshurin, shemë të përbarën pas bo të një të ndit dasmat me një rrugin vëra për para. Kryshit? Kryshit, e. U krysh hola moja punë? Ja, u krysh e kira tash restoranat me luksuze janë mirë gjerat. Po nuk ka dasmor që e ka lyp koparën e që lyp. Me gjithatë, aji që e kërkan, pa dyshim jemi të obligum e këthy. Se anullohet data ati. Po aji mos në merë Labinotin vitin arshëm. Se ne jena të rezervu për ti të rëkën. Në qofë se në sezon i ki pas për shamull 50 dasma. Po. Edhe i ki morë koparë ka 500 euro. Po. Që është bugur një vlerë e modhe parë. Po. Dhe i ki harxhu me një ko me një investim tjetër. Po. A i ki mundësin për shamull të gjithë mjau kësë. Shumë më modhe. Pa 500 euro drejturit, visarit, ty pak edhe po, i kthej. I kthej. Po në i gjatë sezon i vitin arshëm edhe ja u kthej. Punë, thjeshtë të kje punë. Do më thonë nuk është problemi të kopari. Jo, problemi të që këzin gjiri të osmë. Shumë mirë ta vajta. Qika. Edhe unë e tha shumë mirë e këtë, nuk ka probleme të shumë muzikantët, instrumentalistët, pagun pak më pak se na. Po. Po asa ta nuk e kanë dertin shumë kitë të parja. Rani është që mos me hupë, rani se nuk është luftë këtë, po mërvesh. E thash, më liru Shqipnije, në Sërbije, ma zikret, në Kosovë jo, është ka gjë, është mrapa jesmi shumë. Do bëthome 18 maj në Shqipëri, lirohen 90% të mosave. Mrapa jesmi shumë, pastaj, mos harra, estrada është ndishme, sepse janë artista, kretë, edhe ndihmojnë natë e ditë. Ti vetë ke ndihmu, edhe sa vëmëromi humanitari e kanë me muaj. Na vazhdoj me ndihmu. E, të lutëm, nuk është kjoj sektor për mu kje shkuptu. Të lutëm. Jo mu kjoj sektor që i kejon këti veni të hyra. Do më thonë janë 60 milion të zonë berës për dasmave. Shqyqyr si jam i vizh vetë, shështë në ashtë më bjen e grip, a në ashtë më bjen që kjoj faktor në virus i ka dalë vizh. Ma. Ma problemës më regale. Fare, po janë tjertë. Po. Shpëtim, në qovë se më kështë rjuhun me ndërhy... Nuk lejo. Ani pelojnë pa. Po e ta është nërë nërë. Edhepse, kë emision juve është ma shumë show, është më të vërtet për mu knash. Sonë dhe ka një mesaj pak ma. Situata dhe cilën jemi nuk në alen edhe shumë edhe me edhe prej vëllënetit tonë dhe bo show, me bo humbara dhe mi knash publikën. Se është teme në zetë, është teme këgja e ndishme si pas me që me ndoj që dënë trajtim, jashtëzakonisht veçantë. Dasma. Dasma duhet shqyqohet në tri vija. E para, si element tipik shqiptar, karanzinë e madhe. Visi një fjallë për jo thëmë, që 30 vjetë jënë për dasma, i vetëmi vend, kër shqiptarët bashkohen me pa një tjetin, ka me dasma. Lërë koftë e pamja e cila beqpu humbë. Aja është e detyrueshme. Janë institute, komtare, shqiptare, dhe cilat karanzinë e veshën të madhe. E dyta, dasme duhet të shojmë si biznes, si industri, e ose nuk është një zipë është një shoj loj shërbimi, po në vetë edhe vetë përmredhë një industrit madhe, përshin shumë punëtor, përshin shumë qarkullim ndasht malrave, ndasht të hyrave, daljeve, veç një bujkë, mësë mi shrit një mikila pa të legjona në ditën, në tri rësone në ditë, një e një krizme në shtatorë, pasojët e në bajë në shtatorë, nuk është pasojën korek. Tretin element. Tretin element duhet me pasi e hyrë e artistave. Unë besëni që unë një shumë muzikanta që edhe në mesin tonë këtu ka, që të që ku jemi, që kur as familjet e tyre nuk e kanë inkasu as një tyrë prej pagave shëtënore apo një bëgjetit shëtënore. Që e kom gjimu? Rënojnë veç prej muzikës. Që e kom gjimu? Merë në me mene që ose kërë ka mu stagnu si vjetë. Bëgjeti i familjeve, i këngëtarve, problem.
aranzhimi, qysh do me bën dosma tjera. Ka parja është e fundit. Buxheti i shtetit. Shi, ka parja është e fundit, ka parja është marrëdhënie kontraktuale e pengut, që dikush e lep në peng për me realizuar një qëllim. Dihet kur kthehet pengu dhe kur kthehet pengu. Nuk jemi fajtorë pse na lu dosma. Asna asesorone as asbori. Duhet me zgjedh marrëveshje, që jemi duhet zgjedh marrëveshje, veç kem filluar të zgjedh marrëveshje për disa dosma që janë tash prillit të majit, që shohë që vetë kem shty. Na kemi dosma 2020 që kem shty për 2021. Fati kem pas hapësirë. Çka më bëu për ta se kanë hapësirë, si kanë goditë lobi, dashka gol 2023-ën të mushnë. Lobi me pas mund atë nuk lejohet se këto thotë në pole me knum. Do më thuj fakte që ti je këtu, kërkesa ka boll. Mos më zgjatu në shumë, do më thuj pak për çka unis. Po. Labinet Tahiri nuk duhet fare me një veten as të pezmatum, as të mëfosun, as të një gjatë. Labinet Tahiri është këngëtari i parë që ka takuar me Ragu. Pse? Labinet është figurë publike. Labineti jo vetëm është artist, po edhe politikasën. Edhe është hala. Ka Ragu. Nështë të mëj me gjithë një vrejtje të kolegu se reagimi për disa njerë që nuk e kanë marrë vesh, ju ka dohë qka, qka, ku janë një Labinet Tahirit për të ka para ato zene, nuk e ka posu qëllimin aty. Qëllimi i Labinet Tahirit për mu, si që është e kom lidzu, edhe përse kuj me nështë që se kom përkrau, nëse kom përkrau rrëtet sociale, për kom përkrau në debate, si kur së që është e përkrau. Ka qenë shumë i thjeshtë, kjo kategori duhet të trajtohet drejt për institucionet qeveritare. Mirë po, edhe në duhet përësit, prosin tame. Ne do të respektojmë të gjitha urdhrat që vijnë nga organet e larta, si janë për të mirën tonë, për shëndetin tonë. Edhe më thon shkon dasëm ku ka virus nuk shkoj. Më më thon 10000 euro. Se ruaj shëndetin, se kanë familje. 10000 euro të ngati shku. Ja, ja, hiç ushej. Nuk po duhet të zbatojmë misionin me tregu që është kem ndajtin mbrëmje në fundi kur kem bën, që kem dyshuar se ka virus. E dimë as që kem bën muzikë. Ka qenë tonë të marsi. Mos u përsërit më. Mirë po, ato çka e ka duhet me përshumë atë të gjithë që vullneti dëshira është më majë dasmën. Institucionet duhet bëgë idesë me bëgë kushtë në pëlqej shumë reagimi i hotelleristë dhe socialit dhe vizuzot që i ka propozu, ajo të i mosa konkrete, që ta është duhet mi marë hopat. Edhe na, po institucionet qëvritare duhet me bëgë maksimumin mos me humë këtë element tonin dasmës. Jo vetëm përshka këtyrave tona, po përshka kësi shaje jona. Institut i dasmorve. Ka të dëmë të bëjë pyti kështu jashtë këti më abeti. Me shti nusën në dogon, a ka toks? Apo me zhdogonu nusën. Shije, ta shdo me folë edhe në aspektin doganur. Nuk ka element në këtë jetë që nuk është në dogonë Kosovës. E si në funksionimin i tarif doganore. Nusja, s'ko dogonë? Firë tarik. Mirë po, nusja. A ko dogonë nusja? Nusja është person fizik i cili nuk i nështrojë dogonës Kosovës, po krejtë malnat e nusës paja që i thujim neve, qezi, është i lirum me kodin doganor të aksizat të Kosovës, a ne eksi a, ne në spedi edhe dhondre kërë t'ja binë, kërë t'ja që nusës po. Kun? Lirohen. Kun kërë t'ja që nusës? Po, jenë. Aha, okej, okay. Po përse më të anove, dreqë, përse. Ti ki me të kesë, po s'ka pa dasë më t'jallë. Nuk ka. Yeah. A jenë anullu dasë matë në prill edhe në maj, a ka posë? Po. Jenë anullu? Prill. Mars, prill, maj, po prej së më qërëshore me anullu. Qa ka ndohë me anullime, qësh keni vepru? I e një kuptu i kini ndru data. Përveshëm ka hëndë pe anullojmë një herë situata që është, edhe unë e këmë thonë që edhe ti më dosh nësën të amoj. Dosh nësë është një vendimi qeveri që a i du të më respektu. Po. Edhe kur që kam betë një pikë pytje. A mbohën, as mbohën, mas anej, nuk e dim. A ka ndohë të ju më shty dasmat e këtyre tre mujve tash? Prill, maj edhe qëshorë? Po. Qka keni vepru? Qësh keni vepru? A e ndru datat, a e në kësy mjetet? Mjetet nuk kemi kësy, po datat i kemi ndryshu. Po. S'keni pas problem? Po, nuk është vendosë halot definitivisht ta me dollë në 2021 apo me mbetë në këtë vetë cëllit njën, se po presin edhe ata me po që është po shkon gjendja, nëse është gjendja e mirë me borë datën 7-or ose në 8-or, po nëse prapë këtë vetë nuk ka datës ma heqë në 2021. Do më thonë, i keni ndru datat me 7-or, 8-or, fillimisht? Pasaj, nëse nuk më batë këtë vetë heqë, në vitin 2021, në qitë në prellë, në maj edhe në qërshur që shkanë qenë. Probleme nuk ka pas në mos marrëveshje me dasmorët. A ka nëj dasmorët që insiston me mojë dasmë në qitë gjendë që shtu tretanë? A ka pas në ka njëherë tekum, o, ta shto hyqë? Së mujnë me mojët, da. Da, së mujnë me mojët. E një shmujnë me mojët, në shpe, ka pas. A e mojët e për shpia dasma? Kena pas, ta specifikon të në komun, ka pas nëse s'ga bëjnë një në pëdujiv, edhe një në fillim është konë nëse ka bëjnë pedikon. A më në konë ma rëzik që kjerë nëse mohën në përshpi? A e si ka thyrë regullë? Dhe në që se mohën sala e keni atu elementet për dezinfektim dhe atu kabinat që... A më në konë ma rëzik nëse mohën në përshatër në për... Shumë ma rëzik, ma sigur të kanë shumë në restoran. Shumë është ma sigur me ato tunelit me këto mosat që a i parashojmë në.
Se edhe gjatë furnizimet, je kena cek ato edhe furnizimet që vinë, shembull I verë vendore apo çe kylong këtu që është. Relax. I relaxe këtu kur të vinë shembull edhe tek ta ne kërkojmë me dokumentacion. Aha. Fitosanitore gjithta mi pos këtu në rregull për marrë më na furnizuar restorane. Okay. Me dorza me gjithta këto çka I kemi cek. Se jo tek. Do të thotë kam një protokol I po, I krejt krejt kemi para. Rrjedhës. Krejt janë të shkruar me këto. Edhe nëse mohon në pfshata s'ka mundësi më kon kjo, edhe ka mundësi pas në shpërthim. Shumë më sigurt besoj që janë në po restorana. Shumë më sigurt. Shumë më sigurt. Po, se ka masa më të mira. Kur keni më marrë këtë përgjigje prej ministrisë së tregtisë? Shumë shpesh mos na shkoj më lart. Ja u nashme. Po. Ne edhe gjatë më thon kur kemi diskutu e realisht e kena reagu, e kemi paraposë që në rast se nuk hosëm në marveshje, në mirë kuptim, në edhe peticionin e përkrojme, jo protestën, aje e dyta me I fjolë, po peticionin e jenë atë gatshëm në kretë qytetit e Kosovës. Kam telefon me qitra mesazha që janë kretë gatshëm I mi realizu ato. Janë të gatshëm I realizu. 20.000 në shkrimë është në ashtë 2-3 ditë nuk duhet ma shumë. Në takime jo formole që keni pas me të njerës e qeverisë, të ministrisë, a kanë thonë diçka jashtë zyreve që ka mundësi jo, të lirohen? Jo, janë të vedeshëm sa I kushton bugjetit Kosovës kjo. Jo, shumë I vedeshëm, tash po fali direkt, zëvendës ministri Edisoni ka thonë që e dim shumë në regull në ashtë qka që fardome mund me pas vendi. Po janë të e po dhe ata mundësin edhe mi shqyrtu që të kërkes ato nëse qysh marrë deri te fillimi I dorsma. A keni po plan herë me bashku forcat me stradën dhe me reagu bashkë? Po na jena bashkë realisht, s'kem dorje kur gjë. Jeni bashkë, po me bashku zyrtarisht? Zyrtarisht po, realisht odën e jem të pregadit, oda hotelieri turistike që kam më qujtë, ato e kem në plan me I fut me stradë me gjithë. Kërkesën e kanë dhe besoj që kanë më pranu. Na udhë s'kem, kanë me pranu. Që se kanë më këta na salam, na salam s'kem na. Na salam, Që më lidhë të një rast më I dhimë shumë tash se sa dashmat anëlimi tyre. Cila? Shemë njerë maturantat. Nuk muj me qenë është gabim, po me sa e diju në maturat ma nuk vlejnë. Maj, mohët. Po, maj. Na, muj në maj. Në maj him. Po, dhe po. Po, ma, nuk mohën. Jo. Jo. Realisht, ata si kanë me funksionu në vitin e arshëma, kanë me majtë që këtë gjeneratë maturën të ardhë. Nuk besoj. E tash, se imagina. Vjen tjetra. E imagina. Është shkolla Shaban Hashani në Ferizaj. Aha. 1100 nxënës I ka. Aha. Dhe kanë performuar atë ka qenë djalë jam, e kanë bënë shfaqjen teatër në Ferizaj. Dhe na kanë bërë këtë sallën me lot. Ka qenë diçka aspektin kombëtar. Dhe unë si shej çysh më shpërblu se cili maturan në Kosovë, se I ri nuk ka perspektivë diçka që kryen shkollës e fakultetit nuk ka perspektivë të mirë, diçka më nën me gjithë veten, kam dashur më shpërblu, edhe është publikisht në Ferizaj, Jo bona, do më thonë, për dy mramje të maturave, më shku më juknu gratis. Okay. Dhe sincerisht, për thamë, tash më kujtu, po më dhimës shumë, që kjo gjenerata, se që e shkollë, që kanë pas hasret, ndoshta me pas labin ose albinin, adi kanë tjetër, edhe nuk kanë në mojtë. Janë 24.000 maturan në vit. Janë 24.000 maturan në vit, zakonisht të dalim. Po, që kjo shkollë I ka, do më thonë, dy mramje I banë. I më banë. Tash më kujtu, për shkak që kam djalin që shkollë, edhe kom pas më juknu gratis. Mm-hmm. Pa dyshim, do më thonë kjo është halo, se janë tri, edhe kam pritë maturën, kam pas komente, mesaje që na shkoj këj vetë, zdi që ka kemi bo vitin arshëm. Lo, me ti, për pa të him politik, e pa të lonë gati muziken. Realisht, I pa të reduktu shumë numët e mbromjeve, dasmave, të hengjeve. Tash mas politikës, u liktheve prapë, Po, jo, zanot, po që ato e kamaj, zanot e jem është, po më nëj nuk u mikë, veç zani shala më punën, a Ismet Peja 7 vjetë I ka, se di sa ata loj ishka në zani. Ismeti? Po, Ismet Peja. Edhe të beti knojnë, edhe të beti knojnë Ismetit. E, mirë, e do është dhe me thonë që, po më nëj, mu I mi adolla, lo, me zanotin tënë, politika është dishka tjetë. Djali Rimar, a ki mu këthy prapë politik aktiv? Pa dyshim, pa dyshim. Prapë? Po s'pe di, me kanë që më përkraje strada, kësha bo një parti me strada me artista, si kënë kohën e ish Jugoslavijës, kur u shpërbëj Jugoslavijës rrjedi më mirë, parlamenti Sloven ka funksionu, më mi se gjitha parlamentet e ish Jugoslavijës të I pas artistat, aktort në për politikë. I ki, dhe më thonë, I ki në Ukrajinë, ata vëllëzit bokserat, që kanë në nëtë, e të lutëm, ata e kemi një president që aktori Ukrajinës ta është presidente, po këte ne morën para gjykime, po doja dalim, atë që si në njeri hakikat me zemër për vendë, në për poplin një del, ta është nuk e dim. Ti ke njoftë të dy partë, edhe politiken, edhe stradën, cilët janë ma... Ma të prishtë? Po. Politika.
Politikan. Mas prish si na. Po na kemi shpirt o vlla. Po thua. Po qysh jo. Gzo, thash mos i ki deputet aty që ma bëj ke vlla, mos ja votoj asaj na at far amendamenti, po votoja kthina. A ky kish kes, mos më jam votuar ashtu vlla. Po thon ti ata janë mas prish se kona. Po mas prish se na qysh jo. Shumë janë prish. A paguajn tatime ata? Veti ata. Ai morën ata tatimet bili. Po veti ata burr. Mos u mban kes kët lamit. Se un vetëm gojën të bën ai keq, e vërtetë. Se po thash, po ka dorë kam, po çka kam unë qes, unë nuk e ka thonë edhe ukshin hutit, çka bubullon mrana çit të jashtë. Po ti po tregon një realitet që e ke po vetëm, po nuk po shpiv kush jo, nuk po unë të kallzoj drejt, 10% i kin parlament që menojnë për fëmijët e tan, asnjë tjetër s'menon. E në strad so janë që është të mirë me përsinë. Janë të mirë, se e çelin derën e strada. E çelin. Po, si dolën pe restoranit dashnave, na Çes, s'po më vol vision valla. Merra në kan tjetër që t'jo valla ile. Unë bën. Jo, merra në kan. Kazoj si dal. Jo, jo, më si dal shpejt dashnës. Po. Ose pi diskotekës burr. Po, bravo. Çe diskoteka ti morën. Diskotekë ki afër 10 vjet si rrin jashtë me mona i porre për i neve po, artistave. Po, kushdo që është, po. Artist në thojse. S'jam artist. Po, kontor që kënon. Po, kontor. Presim bra e hopim, i hopim para. Apo merr vesh. Po. Bili, bili ki do çi bojnë humor na për çu shikojmë na ideali i Prishtinës. Çi thot po ta paguaj Burimi. Burimi, po ona vetë burimi. Ai merr me zëra i shkret. Po ti merr me zë. Do thon na jena më shpirt mirë, dorën zamër, tash më mundu ata koleg ish deputet që i kom pas edhe që janë sot. Edhe nesër që komi pas. Shqyrë mërë që jena matë mirë, pse, ushtë mirë më bo luft për matë mirën, dhe më në ka lidhe këtu. Albin, a për në kënon pak shtu, me qenë se si vjetë ka rëzikë, mos më mojë dasmat, bilit, të ndjejmë pak një atmosferë dasmës në mision? Më ndire. Po për njësim dasmën, qëtë në këzovë shumë. Okej, okay, a majtë si. Në unis dasma, për me unise, pa ma na ma. Moj zemrush, moj zemrush, syri në sikur rush. Moj zemrush, moj zemrush, syri në sikur rush. Hajde shpëti pjesu, te kolin dosë në sotë. Thank you.
Yeah.
kisha febre. Faleminderit shumë, faleminderit. Çe bre. Bravo. Çeverina më doshte, bëm dasmën edhe kështu. Çore. Nëse nusja. Fal, fal, mish. Po, ne na mësu, fikse fik bile me muzikë. Po. Po bre. Bravo. Bini me atmosferë. Hajde Albin. Hajde këtu, këngëtorët më dhimën mu. A din, janë të këngëtorë që shkojnë dasmë, publik i dashur, edhe lodhen se nuk kanë ton një potencial, apo din? Dikush këna më shumë, dikush këna më pak, si sporti, dikush nga më shpejt, dikush më pak, më ka dal. Edhe po, vist ta të kërë një detalj. U lënë e këngëtarë ndosëm shumë. E po, valab, jenë të këngëtarë që e mojnë gjishtin vesh të në kohën. Pa dikë të në kohën e mojnë gjishtin vesh, diku u lëdhaj. Tha, po më dimon pak. Tha, shpëlloj, thash, unë më jekë në unë, ty të rrishme ta mojtë të gjishtin vesh. Që temin, të tash. Që tomi me ta hek. Hi që tonin, për shah, hëll temin. Po, dritan? Jo, vetë me ndoha, thash, a i patimi të teme bukë të një kongës bosh, këtë pjushka i këm duke të sonin. Të dyja? Këta dy, vitin jam, pa. Të sharohemi, pa. Vitin e ri, këna me bo në kongë bashkë, a? Por në Albin? Jo, nuk e di nëse, nuk duket që nuk po shihni në rrjetet sociale, sonë me Lavin e kemi deklaru, këtë gjamët i, por thjesht kjo puna e pandemis. Kena pushtot pandemis, i kena respektu. I kemi respektu regullat, kena fokte, i kemi publiku kongën, konga është me që përfundu me komplet. A ka dalë në publik, halas, ka dalë? Jo, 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 ose kemi mësit, kërë pandemis. Kur të qesim shpëtim me bojnë në halakom. Vinë këndër shtema ata, që i kanë thonë kanë menu për veti. Ata? Ata. Okej. Që si më pajtu kishe, atë e nejkë nej. Kanë menu më kalëzu se doktorica, doktore në ata përshëndetin e njës. Në më thonë, na e kena hitin, edhe e kena kongën, po e respektuar e pandemi, se është shqetësimi i popullatës, nuk intereson për muzikë njëzë. A ka pandemi? A? A ka pandemi? Unë i më konë gjitha ndej, për mu nuk ka pandemi, nësë më ka, për vërtetoj që ka, me gjitha të, i më konë në 30 komuna, ku i bjenë afro 4.300 familje. I ke prejkë, realisht. Ka pa, ka pa. Bravo, drejton, cili është momenti ma i fështirë në një dosëm? Edhe a kanë këngëtarë shumë kërkesa në dosëma? Jo. Jo, s'kanë, në këngëtarët. A kanë e moment cikletë shumë në dosëm? Në ka punu zashtë. Ma shkojnë e mirë në... Po, si, në drejtorin e kemi tonin, është Golden Imperiali është po, aty. Nuk kanë problem me këngëtarët. Kanë e mirë? Fillem mirë në vesh edhe dim. Një kohë dorë, këse kena që ja lipur në një pauz. Tjera tjera a knojnë, a s'knojnë, kur më s'knojnë, a s'jetojnë a knojnë. A nëzirën, a s'nëzirën. Po, dhe nuk është që jo, na jo, edhe në po. Momentet ma cikleshme nështë ta janë pak ceremonia kur të qifti dhe e tortës, nështë ta pak po. E kemi edhe një përpasu se të, a ka nëjë këngëtarës që të ba nërvaz, për shabu? Se ki punë me tonë aty edhe me artista tjerë dhe me këngëtarë dhe me... A ka nëjë moment kur thu qështi këngëtarë, ti artista? Ju asë një artista. Ska. Ska ndonë. A ka moment të ndishëm gjatë dasmët, për shumë që do të mi kushtu shumë rënsi ati momenti, ose... Ka. Pa vashti dasmë është me shumë rënsi. Ka shumë momenti, si do mos pjesa hyrës Shqiptit brenda në sal, që na e kemi në përkujdesje vetë organizimin e dasmës, dhe me thonë do të mi kushtu gjitho detaj rënsi të madhe. Kur të hynë? Më koordinu me e këngëtarin, po kur të hynë Shqiptit brenda, me vajza që përkujdesen për Shqiptin, dhe vonë tonë kone bojnë atë koordinimin tonë, po deri tash nuk kemi pas asë një këtë kuptim, asë kuptim. Kemi kalu shumë mirë me gjithë këmëtarë. Jo që jeni pjesë e salave ku ma ndasmat, shihni gjithë shka. Dhe më të bojnë i pyti kështu, a ma të bukur janë nuset, a
dhënurt, djemë të vojzat. Valdoj, nusët, janë bukra. Po të gjithë, nusët gjithë na, na të shkretit si ku, ku pas për neve, ha, i këtë Albin. Lobi, këthesat mesaj e të baj pytjen e, e fundit në shta personte. I ki pas edhe do disa me SMS-a kështu me, me kolegë dhe kolegët tua. Për shumë dhe ke po një reagim të Leonores, ma ndi ja ke këthy Leonores. A ki mike Leonore më spari kështu? E ka mike shumë, për në humanizm su ka përkrokorë. Aja ka po, vetë humanizm ka pak, ka pak e po kaqa shumë. Po tash aja ka fun në qështin në kohën e humanizmit. Aha. Do më thonë, unë kur nësë sfitoj për muzikën, s'kam qysh bëj humanitet. Okej, okay, do më thonë ty do bëj humanitet. E ki mike, pa tjetër. Po keni mendime të ndryshme. Ja, mendime ndryshme, unë kam kejt kolegë, unë pa dyshim, na jem e knu bashkë, nuk jam i prishu me asnje. Okej. Okay. Edhe kam mike shumë të... Leonorën. Që 20 vite, Po, po mënaj, jeni në koncertin ka, e përmbromje. Jo shumë, po na ka... Edhe Nora banë shumë humanitet, po aja nuk... Po mënaj, aja banë vetë, ti e kimi organizatë. Po, më falë, tash në qëtë ku pandemije, kemi të bu 150 mjero. Ato para jo janë popullatës donatorë, po, unë sunim shefë, ato me thonë që janë... Dhe me thonë, pe baj jo publike, se ato janë publike, se unë duhet mi i deklaru ka kanë shku. Duhet mi, po publike. Të lutem. E kështu kur jo, nuk ka një gjinara 50 euro për veti, valaj, për ditë nga ti ndodh. Ato si banë? Ja, absolut, se ato janë tonë atë la. A pajtosha me njerës që bënë humanitet e nuk e bënë publike? E kanë formën e vetë? O, më rëvlo, vesë në t'japin, në zëtni, vesë në t'japin. A ke ku a pandemis? Zdi ku kem tash bashkarisht të nejtë. Do më thonë edhe milionere, edhe aj fukareja bashko banën. Pa espresso, pas një ndë. Milionerat, ose milionerat, që shdo të që ujetë, na për bot, e kishin hollën se kujna mjallon porë ata. Dhe po plus u rrujshin që... E në të shkretit? E në të shkretit, nuk e bash shkreti, po nëjës. Kush, na, po më nëjë na shtresa e... Ulte dhe mesme. Ja, ja, qëre, e strada dorën zamër, nuk është kategori që është në me ke varfe, në kënej, folë zotit, poplit, në marrin, në jenat privilegjun që kënojmë me një familje, për rëtë diskoteka dhe kretë. Me mujtë veç me funksionu, e këshmi pasënu shtetin halon më shumë pse, se ishmi bo një zëri që kretë me pagu të atim, se janë afru 5 milion euro bërgj që i kanë konktarët të atim shtetit. 5 milion? Po, afru 4-5 milion janë. Do më thonë është kozani një vlerë e modhe. Ko gjë e modhe. Nështë ta kam bo marveshë mi pagu me rota. Me rota, pa, dyshim, dyqysh dhëtë mi pagu. Po, të atimin dhëtë me pagu. Sa ke pagu lapë që e shumë vite? Gati 300 euro për 2005. 300 euro për 2005, po, të atim në fitim. Zëtë një e thamë së më dorëm shifra, po është të ATK-ja ja mirë, është të ATK ja me shku. Po ti ke pagu, do më thonë, po, të janë sanët që... Po, po i kum pagu. Po pagu të atim, qiko? E ke nisë? Prej fillimit. Jo, ne jam këngëtare re, po... Gjdo gjë që e kom fillu... Në moment që e mërë, me, të pagu. Po, pra, gjdo gjë që e kom fillu, si pas ligjit kom shku, krejt me letra, kështu që... Bravo. Drejton, mesazh i fundit për Ministrinë e Shëndetësisë dhe të qeverinë përgjithësi për... Mesazh i fundit, nëse shalla heket këtë virus, e jetojnë atë ligjë krejt, në këtë lëminja se s'po ki kur dela qytet këtë, s'po ki ku hen me pini kafe, s'është problemet, po dorë veç të dosmat, po në farë jetë e pak ma ndryshin, amësë me bojë jetë e pak ma ndryshin, dorë zëti ka lënë sa ma shpejt, unë alëm më punu dhe neve, nëse qelen shumit dhe biznesë, shtërëngohen se erën, asë po kërkuen e të shka jashtë që në gubon, po alës të kanë thonë ju, edhen... Mesazhi për dosmort, a kene me konë fleksibil në ndryshimin e data dhe diska që ata... Edhe më gjithë një zgjedhje, në zbonë si vjetë, janë mujtë tjerë, Po, po të thash, dhe mund 90% që kanë telefonu për shqetsin që pëbohot. Po. Ose nëse nuk bëhot si vjetë, qëfar do të ashtë ketë lira. Na, mos më kërkun që e ko pandemi në njështë njështë në veç e këshu përfundu. Të plëkume. Po të që ke ka neglizhu pak, e dhe ka nëllë të një pekina dhe lufta pak që më bo. E kjarë. Zhjede ko që këmë blëku edhe në 2021 nëse smohën 2020. Me mërë kuptim, do kanë thonë nëse zbohë si vjetë se mojnë ahet, shkull që kërkuj, shkolla kim shnetën, a thadë Prosia për kredë, ata që kanë shqetësimin e dasma dhe shqetësimin e situatës së krijuar. Dihet çdo shtet, jo vetëm joni ekonomikisht do të dobësohet, edhe në rast se lirojnë këto dasma të këtë, padyshim shqetësim më i madh për gjithë popujt edhe tani koha e pandemisë është edhe një far stresi që po thojnë që tash komunal pak e demek në vjesht pra fillon, që shto kom dhe gju, ose që shemën Suedia filloj veç mu përhap më shumë. Suedia si ka bloku hiq, po, ka bloku kur gjatë Suedia. Tash ka shumë rastet, do më thonë, pozitiv. Ka dikun edhe të mitin infektuar dhe një mitin tasin dhe vdekur. Uroj që kjo në tarme mës në ndonë neve, uroj që kjo ka kalu, edhe dhëtë me kaluën, për ndryshe, besoj që është e mirë edhe ministria edhe kryeministri me vendosë mirë për këtë farë teme që është okay, bërë e madhe. A ki bo test për koronë?
Se në qëse ke shku në një mije, sa familje ke shku, s'ke po hiq. Shiko, unë s'kom pas as temperatur, as këllitja, as kërgjë. S'ke pas... Zonë e po që për më shkon mirë, që të bazuna të zonë, si mos të më shkon zonë i mirë, e di që i kom pas. Ato ka skuq, ato ka skuq. Se unë jam një parë, jam një parë eksperti. Unë falë vishë prakë, vishë e thua ato me takata, di që ja i ka knu me gjistin vesh, po në kam takata. Jo, ti me knu ki takata dushtë, këshira për mëski në i kësi simptom të gripit, në i skuqit syve, në i të fytit, në i... Jo, nuk kam, jo. A ki bo në i test për koronë? Jo, se nuk ishte nevojshme. S'ki jashti ja, indikacionet tila? Ja, mirë, kemi qenë. Normalisht që ato fillimet ditë e para, kemi qëndru familja gjithë në shpe. Spari për me imbroj tjerët, pas taj vetën, por falë zotit shëndësh e mirë gjithë. Në netën, peja këtu? Në Prishtinë. Në Prishtinë? Në Prishtinë kemi qëndru gjithë kohës. Nuk kemi dalë në pej, heq edhe pse familjen e kemi atje, por kemi qëndru me familjen e ngushtë në Prishtinë. Bravo. A ka nevoj më shqetsu dasmorë që kanë punë me juve, me salën e juj? Asë njëherë. Ska nevoj për shqetsim, ju kërime qenë fleksibil? Une të në kuon që jam në kontakt me klientat, edhe pse a i numri tjetër ka qenë i hopën në dispozicion për me diskuturët këtoj situate, po na kena me... Nuk ka vend për shqetsim? Jo. Sigurisht. Për pasus i këtë këtyne salave që majnë dasma dhe turizmi dhe hotelerisë, kur e presim edhe njëherë vendimin e ministrisë dhe do të botë publik me njëherë në që se ju merën e dokument të shkrum? Po, na si do të realisht e kemi lënë 15 qërshorin për fundimtarën më vendosë. 15 qërshorin më së shpaguan që dhe jo, 15 qërshorin mund të ketë shumë? Jo, jo, para prakesh ka me dalë, besoj shumë shpetë mbrena i një jave, këna kërku që nga ministri që e ka thonë atë vendim, ministri viti janë këtë rast, me dalë me thonë publikisht që është kështë interpretu, nëse ashtu ata po e thojnë atë fjallë, letë të thotë që është në shqyrtim. E kjekët aje deklarat, letë të thotë që është në shqyrtim. Mëndësia që të shohim, qysh ka marrë mëndësia e mbojtës darsma, qysh i kine i dërguna, do me thonë, idetë se qysh ka më mbojtë një darsma. Mirë, po shpesojmë që fillimisht publikë dashur të largohet rreziku i pandemisë, shpesojmë se çdo aktivitet në vendin tonë të filloj të mbohet siç ka qenë para 2 apo 3 muajve dhe shpesojmë që njerëzit e këtij vendi të jenë të parrezikuar ndaj COVID-19 dhe ne ta fillojmë jetën normal, pse jo edhe me dasma dhe me çdo punë tjetër që e kanë bërë qytetarët tonë deri para fillimit të pandemisë dhe mosha që ka marrë qeveria e Kosovës, përkatësisht Ministria e Shëndetësisë. Unë i falenderoj gjithë dhe që sonde kanë qenë me ne, falenderojmë krejt ata që na kanë përkra dhe i kemi pos kontra në gjatë këtë fër vlugu të fjallëve dhe të këtyre tema që janë hapë, që cili e ka mendimin e vetë, që cili e mbron mendimin e vetë, ne lutemi që këj vend shkoj tutje para pa rrezikshmërinë e pandemisë COVID-19. Marketing dhe kthehemi në pjesën e dytë. Jemi rikthyer në pjesën e dytë person dhe pas temës që patëm më herët për dasmat, jemi kthyer në pjesën tjetër të këtij emisioni. Falenderojmë ata që janë me ne. Çdo javë Thima Construction, kompania më e madhe në vendin tonë për ndërtimet e larta në Prishtinë, fush Kosovë, Suhare, Kferizaj dhe në mbar Kosovën, pijen tonë zyrtare tash e 4 vite Golden Eagle Relax, pija shqiptare me shitur në mbar botën, prodhim vendor i yni në Suhare nga kompania Gigant Protex, tani ka lëshuar edhe linjen e pijeve 100% pa sheqer. Golden Imperial është vendi ku dasmat shqiptare bëhen më së miri në Republikën e Kosovës, një ambient i stilit barok, klasik, afër Prishtinës, në periferinë e Lozën Veternik, e kemi këtë gjigant ku çdo event familjar ka formë dhe kuptim tjetër atëherë kur bëhet në Golden Imperial, si dhe Golden e vjetër në Lozën, e mshirë i njohur për krejtë qytetarët e Prishtinës. E kemi Leoni Palas në Dremniak, një vend ideal për çdo organizim të vitit 2020 në rrugën Frizaj Shtime. E kemi këtë gjigant italian Feroli, i cili tani e kemi përpasin në Prizren dhe në Suharek nga Italterm, një kompani që në merët me ngrohje dhe me ftofje, pra ata që ka nevoj për klimatizim, për këtë verë, le drejtohen tek Italterm në Prizren. Shalaj, një kompani gjigante që prodhon kubza dhe guar të ndërtimit, e kemi në rrugën Istog Clean, një gjigant i prodhimit të këtyre kubzave dhe gurve që janë të bukur
për shikim dhe të fort nga cilësia. E kemi X-Ford, një kompani gjigante në doganet e Kaçanikut, kompania shqiptare e para që, apo me modhja që dërgon material ndërtuos apo izoluos në tërë Evropën, sepse garanton me cilësin e produkteve të saj. Çdo shtëpi tani duhet të jetë e izoluar me produkte të X-Ford. Shkojmë në Tiranë tek spitali Kontinental, një spital i cili ofron shërbime të ndryshme shëndetësore, një spital që ofron një përkujdesje të jashtëzakonshme me një çmimore të përballueshme për ne shqiptarët e këtyre anëve, si në Kosovë, Shqipëri dhe Maqedoni, ka një staf profesional të doktorëve shqiptarë dhe nga mbar Evropa. Ju që keni nevojë për trajtime shëndetësore, drejtoni tek Spitali Kontinental në Tiranë, pra në Republikën tonë të Shqipërisë. E kemi Bellevu, një hotel me 5 yje në rrugën Prishtinë, Fush Kosovë, në anën e majtë, nga shkojmë në Fush Kosovë, me qindra dhoma, dy sala për çdo organizim të juaj që mund të keni në këtë vit, si dhe restorantin në Lagjen e Mshirë që mban po të njëjtin emër Bellevu. Arditi Group, një kompani e madhe e ndërtimeve në Prishtinë, me qendrën e saj në Fush Kosovë dhe në Prishtinë, pra të Lagja Arberia, ka në shitje banesa të cilësisë dhe të standartit të lartë. Ne shkojmë në Lagjen Prishtinare, aty është kompleksi Roni, një kompleks i madh apo më i madh në atë zonë, filluar të ndërtohet nga kompania gjigante e njohur për mbar Kosovën Arioni Company. Pra tani kemi banesa në shitje në kompleksin Roni, kompleksi më i mirë në Prishtinën e Re. E ne shkojmë tek produktet e mishit. UKA Saraj në Ferizaj është një kompani shqiptare që prodhon lloje të ndryshme të mishit. Çdo trojez e jona duhet ta ketë së paku një produkt të prodhuar nga UKA Saraj, sepse garanton me cilësin e produkteve të soj. Victoria Palace në Trep, Kamenic, rruga për në Lugin të Preshevës, një kompleksi mal hotelier me dy sala të dasmave dhe një restorant i cili është 24 orë në shërbim të qytetarëve të asoj zone. Pra Victoria Palace, vend i njohur për anën tonë të Anamarovës dhe të Kosovës lindore, pra Luginës të Preshevës. Jemi tek mobileria me modë tani me në Prishtinë, Lisi. Çdo produkt që ju e shini apo keni në foto, kompania ja vizaton në shtëpinë e juaj. Lisi është gjigandi yn që tani ka veshuar tregun e Republikës së Kosovës, 100% punëdore, 100% garancion në produktet që ju dëshironi të keni nga mobileria Lisi. E kemi qajnë ekstra 444, qaj ynë prodhim mendor me i shqiturin e tregun tonë kosovar, një ndër qajat me të mirë, i cili në garanton me cilësin që e ka ky produkt i prodhuar në vendin tonë. Nuk kemi nevoj ma për qaj turk, astro se kemi qajnë tonë Shqip, ekstra 444, për dukjen tonë, zakonisht Lamberti dhe Art në flok, e ne shkojmë tek mysafiri i dytë për sonte. Jemi këthim pjesën e dytë për sonte me një mysafir shumë specifik, i cili është bo ftyra më publike, rrjetet sociale për çdo ngjarje që ndodhë në Kosovë, lidhët me fotografinë dhe pamjen dhe thonet e ti, që i ka përdorë kohë më parë në një emision dhe u bo shumë viral. Ai sonte është këtu në mesin tonë, në gjatë Krasniqi. Mirë se na erdhe prof. Mirë se gjitha. Halo, së mëna me shëpi me pije se kuha kur po gjirohet e emisionin Kosovë Show, endë nuk është kalu kuha e iftarit dhe profti me Ramazan, ha? Po. Që sa në gjenon prof? Klasën e 6, po. Ja kom njës me agjeru, edhe klasën e 6 të kom agjeru 2 javët e para pasifer, se në kom thershin familjarët, jo dhimsha. Po. Po, për kushtimin ndaj Zotit, që ne ka begatu me shumë të mirat e ti, edhe nga të herja, kom njësat e klasën e 7, 2 javët e para, kom e agjeru pasifer. Se prof, ishtë parat, njëtë mramat? Po, nuk kom thershin ata, qëllim, në shtonë qëllim ishte agjera, isha. Dio dhe para. Ata me nëshin që sa agjera, ju. E pse krejt ju, qashtu? Edhe pse qashtu që shkaj? Që për shkaj, prof, ka arë me një dhonat, më ka pru një mjallt. Prof, mjallt anë është produkt i bletë dhe tua, apo? I ki bletë në shpi? Po. Sa bletë i ki, prof? I kam rrath 100. Rrath 100? Rrath 100. Do më thonë, kjo është mjallt e drenovësit? E drenovësit. Do më thonë, drenovësi ko ka dhe vatër e bledhve, e mjallëtës? Po, po, është dhe vatër. Prof, të regona pak biografi, kush është në gjatë, se unë të një, po publiku ka sigurisht interes me ditë, kush është në gjatë Krasniqi i një oftër me pse?
Fillimisht dëshiroj të shfrytëzoj minutazhin e parë të shprehi ngushëllime për familjarët që kanë humbur nga pandemia koronavirusit, një pandemi globale e cila sot bota është kantandisur dhe është ka përjetuar të mirën më të madh që ka pasur ndonjëherë. Thotë një smundje e padukshme e cila bërit vetën, prandaj unë shpreh ngushëllime për gjithë familjarët dhe ata të cilët janë të infektuar, uroj shërim sa më të parë. Lidhur me biografinë time, pyetja është kështu. Unë jam Nexhat Krasniqi, vi nga fshati Drenët si Malisheves. Jam profesor historis, punoj në arsim. Prof, ku po jep mësim? Cilën shkollë, Malisheves? Në Kiev apo jep Malishev? Jam tri shkolla mësim, aktualisht, po jam sui generis. Pse prof në tri shkolla me plusu normën aqysh? Po ja shtu, fillimisht is një kila u mundu më më degradu, kur isha si mësim thëndës. Tani mandej ja bon argatin kur dul Fatmir Lima që dul nga përmedja, në gjendin që dul që e qitën dhe ne me që e kishëm nëllën tonë atëherë botën pa mundrën që ato ta rifaktorizojmë kun? Fatmir Lima dhe bëm shumë për to dhe aj zboni kur gjo për neve dhe nisë me natë diskriminu dhe atëherë tani umë qaj një shkullë ku? Unë janë Malisheve po ta shti për më diskriminu muaj qaj ata farë filiminat e vetë, edhe hajde ta degradojmë edhe kërë rësi vjegjele juna duke shpresuar. Edhe me rehabilitu. Po, në cilën shkullit është? Unë jam i rehabilitu në familje, në rrasë shëqërur, edhe ku dhe që shkoj, sepse jam i ndërtu mbi bazën e parimeve. Edhe, për më më degradu muaj, po mjë dhe tashti, po dhe me orë pse, pse ka rjetë pseja. Që? Për më më degradu muaj, unë isha në shkollën Ibrahim Azreku dhe Visa Krasniqi. Edhe më qunë në Kjevë të ashti me punu më atu, edhe Kjevë është si një vend që ka dho kodër. Edhe Kjevë është votër, pleshtarët e Kjevës, Ramada Shaban. Ramada Shaban. Edhe hajde të ashti të ashtim Gullbavës, Gullbavës si një fshatë kajtë fella ti. Po, okej. Unë e vishë në luft isha ka një herë në Gullbavës ati, edhe së di isha ku e aja shkullë. Kua? Edhe hajde, ja tri katerur me plëcu njërë, me se të isha me punurë. Po, punej në shkollën Ibrahim Azreki, Malishev Qandër, e kam shumicën e orëve, punej në fshatë, shkollën Visa Krasniqi. Okej, edhe në Gullbëft? Edhe në Gullbëft. Në tri? Në tri shkollë. Apo mund shmi në rri, prof? Qysh. Histori për mojë në tri ata? Ja, histori mojë në Ibrahim Azreki dhe në Kajtas Ramadori në Gullbëft. E në këtë tjetërën? Edhe këtu e edukat qytetare. Po, se lidhër, sigurisht. Ju këni diplomu në histori, profesor? Po, po, histori. Mirë, e pse prej mësim dhonjës në politikë, prof? A pak po të gajlet shkollës veç me shkullë në politikë, është përgjëtësi, është monë, është? A më me lidhë me isë një kilën. Se bre? Në kohën e tina, kur ju duk vete që u bu përandër, në Malishev, filloj me bu diferencimet mësim dhënësve. I largojt dikun bitë 3-4 mësim dhënës që nuk janë të Malisheve, zotë, Glogu, se drenohet këtë i folje, Suarekës, Ravec, Kline, e kështë të mëra. Dhe i largoj mësim dhënësit veç pëse s'janë Malisheves. Dhe filloj një dhloj, si temi, pështërsimi mësim dhënësve. Një mësim dhënës tjetër, për me hinë punë, shkoj ke like tërmin me një debil, që thejka i në parlament, me një debil, që se kohë atë filurën të kryme, mi aqit një kofe edhe me intervenu të një njëri madhë atje, edhe këj shkreti si magjistër i kualifiku, me shku më ropa ati debilit dhe ajme shtin punë. Edhe mu dëgë diçka palidhjet, degradimi, me si më thënë zëpre. Edhe është e quditshme, kur jom një maskeshti një jetën teme, kur një fmi, një mësusit, kur ja heqen prindin nga puna, thët në një rast, kur shkohon me vizituat mësusin, dhe të momit, mam, ku morën pare na me blimil, me hongër buk. Kjo ka qenë momenti ma kritik i jetës teme. Dhe këtu ka qenë ajë momenti kur une kom fillu me bo në ndryshime dhe kam qenë kritik i ashpar.
Së më ka një asë për Isnikilin, asë për Fatmirlimin, asë për Hashim Thoqen, vetëm për ato atje nëllë. Dhe... Hina në politikë? Hina në politikë qyshina. Kandidova se kujtarë... I pavarën. Kandidat për kujtarë të komunë më nëshevë, i pavarën. Po, ja qita kusht Fatmi, thashtë kime pas kandidatin për drejnë uvë si, për ndryshe, une nuk më kimu e mrapa. Hina në tonë? Edhe aj nuk e mandataj kandidatin për drejnë uvë si... Se kun ke pas qefti me mandatu? Ishtë Daud Krasni që në dëshira isha, ka qenë ishtë kryetar i komunës Malisheves, në kuën e 89-ën, vitë shekullit kalum, në dhe i të natër kur u hishë suprimu aftonë në minjaku e Kosovës, edhe i vetëmi reagim si kryetar komune ka orë prej Malisheve, aje ka bo. Aje ka kundështu Slobodan Miloševićin via institucionale, si intelektual. Do më thonë Dranovë si mëti me intelektual. Po mëti më asë për Jugoslavisë në kanë i njeve, po s'di që ta shka bëha, për dhe ta shtu jenë mjetë pak në të të jutut, si gjithë se cili nuk e di shka ka bëha. Okej, kandidove për kryetarët komunët Malisheves, sa vota i mure? Ne, se vota, një pikë votimit fshatë, më ka thonë qika migjës, i ke morë 58 vota. Tjetëri përsa në më ka thonë, i ke morë 8 vota. Ta është një antar i nismës që është ta është, veteran lufte, më ka thonë vëqë në shatë i ke morën 320-30 vota. Sa i potën certifikatë? Edhe në shatë mi kanë qitë 90 vota. Qëtu ka qenë? Aj, pa fes fjonë në përri mure, po Andre Nefës. Ta një mandej, më ka thonë s'kime mujtë me shku për 1222 vota. Sa i morën këtu tjera të shatra, Belanicë, në këtë votra tjera? Më kanë thonë s'kime mujtë me morë për 1222 vota. Më kanë thonë disa. Dhe totalin e kanë 222. Në certifikat të këtë zësë? Po, këtë qëzësë. Nuk janë pak provë. Aso i konë mi rështu 2-0, zxedhe të ashme parlamentore. Se prap do me... Po, vetë konë mi morë 222. Vetë do mi morë 222 vota? Po, kësme. Pupli meritë njerëz dhe njëtëz me ju dhesh. Dhe më thonë, ti tash ma shumë se kryministri aktual që ka mi posë, që i ka Albini, dhe më thonë. Ta shumë. Si lideri ma i votum, e ki vendosë mi higarës për të pare në qeverisë në gjatë? Herë ato është me full për... Ti po thunë që këmi posë edhe 2-0 ma shumë. Kandidat për deputet do t'jem. I pavarë në... Më nëjë parti? Nuk e di, si pas gjitha gjosave i pavarë. Sëpse i kam votat si i pavarë. Sa votat vynë si pavarën plof me kalu pragun? Po, për 1.43.000 i marë. Sigurët? Po. Me qëfar matematike, ku e kia të bastionin tanë? Po, ata që shkëshën të 1.43.000 vota me 4-5 parti, ju desh një tegel në mjollë të imja për me kalu pragun. Okej. Qëtë që unë se kam problem me kalu pragun, sepse e kam mjollë të. Po, dhe me mjollë drënëvësit? Po, me mjollë drënëvësit. Ku i ki votat kryesore, prof? Ku i ki votrat kryesore të votave? E, votrat janë votrën e intelektualizmit në Gjakov. Që votra e intelektualizmit është në Gjakov. A jo ndrënëvësa? Po, pse neve medjat ashtë duke u mundua me na diskriminu, në bonë kështu të edhe të famë shumë, nëse them, fëthoj zanë këtë njërë, nuk e di, a nëse nisëm nga elementi intelektual, e kemi Gjakov. Ne jemi lapusha me drënëvësën votra e patriotismit, por nuk jemi pa intelektual. Po, unë e këmë folë për nivel Malisheve, nivel komunal atëherë. E kjartë. Edhe, praf janë ropa që aty në fjordëve, votër e intelektualizit Malisheve janë që ato fshotra. Drënëvësi? Po, Drënëvësi. Belanica? Belanica, Asrazovi. Asrazovi? Po. E Kjeva, prof? Edhe Kjeva, normale. Kjeva, është i bështi. E pagara usha, kështë të mëra. Okej, tash dolim Kosovë, prof. E pse u pagara usha, tash ti votër e intelektualizit? Hajde, pse, në zhmi pagarushës, vendlindja e... Po, vendlindja në zhmi e pagarushës, po, boba në zhmi e pagarushës, është njeri parë që ka prunë abetore mes dy luftrave botërore, abetore në ka prunë në Kosovë. Po. Unë e dije dhe vendin dhe shpijen në Prezeren, ljumën qështë ka përsyë, dhe abetore në thesë, kom, e ka prunë. A që njeri ma i besushëm i zogë, edhe i ka prunë në Kosovë. Okej. Për mes Vesel Pagarushës, kushë Vesel Pagarushës? Për mes mes dy luftat bëtërore në gjuhën Shqipën, krejtë Kosovë. Ju drënohë që kene pasë edhe rapsat që një krejtë Kosovë. Po. Thaleje Feriz Kasniqi, mandej... Edhe kur njërë të rapsatet këtu, për e tregoj një specifik që se kanë ditë në shta... Kërkush? Kërkushish. Okej. Për vendin e por nivel bote, me diçka që e kanë zohë, e kanë zohë Salije dhe Ferizit. Salije Ferizit, festivalin e Kongës, një inglesë. Po, në inglesë. Pra, nuk e dina i shqiptohet që e ka zohë vendin e por me një diçka.
Me kongë, me cilën kongë provë e kanë zonë, Adin? Lëllëzaj Fusha, Lëllëzaj Moli, bravo. Prof, dalim e njëherë të votat, po thuë që kemi marrë 220 vota në nivel Kosovës. Gjakova, po thuë, kam zonë votën 2, pse? Gjakova, Prezereni, Prishtina. Po pse Gjakova, pe kërështë, pse? Se janë marrë janë leota me këta njerëz të tjatë. Me këta hisha, po me këta hisha, ma. Merë. Po thuë këta që janë tash, janë hisha? Po qërtja, dhe 50% e poplë, 1050% e poplë nuk delën votime. Ka dalë në këtë rast, këtë ditën e fundit, po mënojnë, zhjetë e fundit ka pas një numër maj madhë i dalë në vota. Ka pas një numër sepse shpresa fundit VV-ja që ishte edhe popli u vërshumë pasaj, edhe pse u tentu VV-ja mu degradu, mu shkatru, ju morën 2-3 dëpotet, po prap popli deshti një ndryshim, po tash prap jenë bu diso lojrë ato në... Pro, dhe njëherë, po thu që votat kemi morën në Gjakovë. Pse më të vëtu Gjakovar ty primalisht se sepse ata janë intelektual dhe edhe kuptojnë. Okej. Okay. Edhe dinë me vlerësu. Okej. Okay. Edhe në Prishtinë, edhe në Prizren, edhe në Mitrovicë. Edhe në Gjilan, edhe në Ferizaj, edhe kudo tjetër. Çka kemë ndryshuar këtë vend prof në qoftë se jemi kuvendin e Kosovës? Fillimisht duhet të marrim 48000 vota. Dinjitet qytetar. Çka i bën kjo? Dinjitet për shkakun e pos meritokraci. Bie fjala. Një student i mjekësisë që ka lënë me të gjitha peshqe, po, nuk pranohet asistent në universitet, dhe pranohet një student me 6. Dhe atë student me 10 që e merë Gjermonia si aset, dhe ne degradojmë këtu, pra meritokracia ati e merit që është meritor. Kur që tjetër, po këta nuk dojnë me punimën mjërë meritore, sepse vetë nuk janë meritor dhe jesë nga ka hiqë. Shumë thjesht. Prof, me këshim bo gëzuar, po s'kem me qka sa halon se kena... Gëzuar, gëzuar, gëzuar me mjollët. Prof, a ki me qenë pjesën e partije? Se ki fështirë me konë i vetëm me kalu pragun, se duon 42-3.000 vota, o prof, ti po të ku mi morë 220.000? 42.000 se kam problem. So partija njës mes, e kjo partija e pasullut e drejtësis, se kam problem. Ti po thumë? Unë e pa thamë, unë i marë 2-3.000 vota. Ti the që kemi morë vishë betë sa kajtë veveja? 200.000? Nga, une tash... E dhe kemë thojza. Po. 2-0 e shtë vova. Edhe popli dhe ndryshim. Aha. Popli dhe ndryshim. Okej. Okay. Dhe popli ko me vitu ndryshe në zgjedhjet e ardhshme. Popli a mu shmen. Kemi rastin konkret, partijë të cilët vetë se ka posë problem pragun, tash ahin me 5-6 partijë dhe sonhin benzi, viq, u deshtën edhe me votat, njërat qysh, ndodhe dhe ahini. Okej, okay, prof, që ta mërmenja për qeverin Kurti? Po nuk mujna me thonë asë gjonë qeverin Kurti, sepse sa po ofër muaja, me njëherë fillu në ato farë iniciativat që me stofu... Mocioni për shkarkim dhe qeverin. Shkarkime. Okej. Okay. Me njëherë dhe ishti presidenti aktual, dhe ishti me kopë qeverin duhe për mes gjandës jashtë zakonshme, ndodhja e që ndodhë në krejt nivel globik, partitë opozitorë në vend se të solidarizoheshin me qeverin, ato nuk ishin të mëshirshëm dhe bën atë që bëtën dhe jemi në situatën që jemi, këtë buta pa kishme neve, këtë butën kënë që mi shtyzë zgjidhjet, ne e këna prish qeverin të posa formume, edhe me formu një qeveri e cila qeveri nuk e di. Që ta mërmën e pro për vendimin e gjykatës kurtetuse, për pëzullimin e dekretimit. Ai gjykata kushtetuese, çka të them? Më kujtohet në 2014 vendimi i gjykatës kushtetuese bëri që ka qenë atëherë antar një amerikan, nëse nuk e bëj, ka qenë folja e emrit, ne. Vendimi i gjykatës kushtetuese pas vlonja kush ishte atëherë. Bëri që zyrtari amerikan të jetë dorëheqje nga si antar i gjykatës kushtetuese. Si shaj, sepse ishte protest, pa drejtë, si shaj, shaj protestë. Unë nuk dua të kontestoj gjykatën kurtuese sepse ka këtë më lart juridik dhe nuk bën kontestohet, po unë apeloj te paneli që të morrin vendime në favor të popullit, jo të klaneve, grupeve të interesit ngushtë. Bëllëmo fillojmë për popullin. Prof, çfarë do të bëjmë për këtë pandeminë që ka kapur botën? A keni informacion dorës të parti? Mund të jetë edhe konspiracion. Mund të jetë edhe ndeshkim nga ATNL, ku ta dijonë. Por, unë e mendoj që ka orë për Kine, si rezultat që erdhën disa sankcione ndaj Kinës, aja boni një mbos të eksperimenteve qysh
I bojnë ata në laboratorë dhe shpërtheu ato, një zonë caktume, dhe ma keqë, a shpërtheu ma keqë, në vendet më të avancume, këtë rast. A do të nalë dhe plumë? Mas keqë, tjo është të jepsof shëbëat, shprejnë ngushtëlim dhe në tyne. Unë nuk e di, nuk jam ekspert e asoj fushë, nuk uzej me full më shumë. Prof, a ki nëjë kontakt me nëjë politikan dhe vendit tonë? Me krejtë më kom kontakt. Me krejtë? Me krejtë kam kontakt, në fakt, ju që kam kontakt, me krejtë njëna. E me këta jashtë kofeve tonë, a manë kontakte me nëjë? Po, po. Me nëjë bushtetas? Në Shqipëri, po. Me bushtetas, kështu? Me bushtetas. Që janë bardhë të përgjithsive? Bardhë të përgjithsive, në Shqipëri. E jashtë Balkanit, prof? Jashtë Balkanit, edhe me liderët shqiptarë në Liri, Maqedoninë Veriore, me liderët shqiptarë Kosovën, Lindore, në Lugin, që i thujë ndryshe. Prof, a ke pas nëjë ofertë prej nëjë Akademie Evropiane ose botënore me qenë antarë i asoj akademie ose me qenë nëjë këshiltarë jashtëm? Ja, ja. Ose nëjë organizatës tjetër që nuk ke pas kurë? Ja. A këtë tonë e me shku me tu jashtë, prof? Jashtë, unë jë më këthin ka jashtë mrena. Je këthy prej? Ja, ja, unë e jashtë kam dëshirë me shku vëtëm pushimet, për qef, 2-3 jashtë. Unë e më gjimtarë që mujnë me qinëru atje, vërtet e përjetaj shumë dhe në shmëri t'yre, sepse unë shtështime me jetu njërë familje sone, në kom jetu 7 mujë, më kanë dukë 700 vjetë, edhe pëse njëri ju nuk jetën 700 vjetë. Gërbeti ishtë i rrezikshëm. Edhe unë e punaj në arsim, por jashtë arsimit edhe dy rruga i nxerrin me bletari, me mjaltë, edhe jetej me mirë. Edhe mujësha me bëtë diçka për popullin, mirë, mas mujësha, unë e personalisht jetej mirë. E kjartë? Kjo është qëllimi jem, pëse jem dole edhe fushën e politikës, me bëtë diçka, me kriju një dignitet, edhe me thovë x personi, su ku që shpëthojnë për personat saktumë, ka bo mirë për dhanin. Prof, atë njoj njerëzit ka të shkoj shtash, si e bo ftyrë shumë e pranishme në rjetët sociale. Oshtë interesant ka dhe që të shkoj, njerëz kërkoj me bo selfie tash, i se të bëshif. Me cilën ke keshë ma shumë dhiti? A të keshët në herë me ato që ishe, me ato thonje tua? Po. Pse drenuosi më të posë stadion e Prishtina po ose? Po, më keshët. Me qka? Më keshët me njerëz të cilët bëni viktime këtyne propagandave. Po, kjo është fali, prof. Edhe, jo, njeri që ka fakultet krim, a jemi dhjarë. Edhe nuk mundet me kuptu, me akseptu që kjo është propaganda. Për dërreso para 4 vite, unë veç i ke pseja. Po, nuk është të keqe në është ta propaganda? Nuk është të keqe, jo. Pa flasë profesorin të li komentën. Po. Këtë e ku i qmendur, ka rola, ato këtu, a jemi dhjarë, po, ka na jo ato këtu. Shka të ka umra puna ati në të cedat amenoj që unë pa tham qashtu që. Po. Ma keqe. Ha, mendojnë që ti po thunë, e kjarë. Shpitim du më të atregu dhe një rast, kur imi shumë keqë. Bili i potat dy mishë këtu, Gjiladin të afallorin edhe përparim ukën, antarë që qotët qameria këtu që kena bo një vërmëtari për 2-3 vite bashkë. O, është të vërdet, bashkë me... Dhe përshkova në Zhvimu Qiqin që e përshëndes. Në Zhvimu Qiqin që kemi... Ishë kërëtorin, ta është të është përparim u... Edhe themelus ka që janë bënë në Bindigës. Në Zhvimu Qiqin, ta është kërëtor është bo përparim u këtë i përshëndes të dytë, edhe gjithë kërësin, edhe gjithë ekipin që kena mund drejme tani. Edhe erdhë puna me shkuën në Kosovën, Lindore. Në erdhën disa zona për shërbimeve informative njëve që kryetori ka mundësi mu arrestu. Kryetori juj? Me që mu qiqë. Nexin? Po. Në deshën me shku me boni sensibilizim për që është në qabe, kështë më rrë. Edhe thashtë unë isha asinë në kryetori me njëherë i porë. I porë? Po. Në ndjo? Po, edhe thashtë unë thashtë valoj, thashtë na ju këna, thamë ata na preqim. Thashtë unë, nuk... Nuk bëm bashku. Ata më dhujnë qëka e ka bërë në mërë kështu pa i në menë, asë i në menë. Po thash ata njerët ka ndoj jetë, thash më në hitë pak më bërë, thash ka ka më bërë. Edhe nejzësh, u njësë me shku, atje kur njësë me shku, ishin kohë të i në pritë konvoja. Për arrestim? Pa i nashtaj në gjme mu qinjës, së ku ta di, o ne ishko këtë i në pritë konvoja. I këna posën dy pizë ga vera, me ka 10 ushtorë që shërë atu, edhe janë ka qenë në dy avto blinda, edhe kanë qenë 200 nisha, janë edhe dëshmitarë. Këtë ka dy? Po, shumë interesant edhe nga kanë përsjet dheja atje. Edhe kërë më shku atje, e përshëndez nëzme Hajredin, kryetarin në shëshodhë veteranëve të luftës. Dhe gjithë luginën atje, Kosovën lindore. Edhe jena shku te kuvendi komunal. Ato për atë disa vitesh, është hek me ekskavator simbolika dëshmurve. Po.
Edhe i kanë vendosur 28 lule, si simbolikën e 28 dëshmorëve. Tashë unë jam dola aty në foto dhe kam bërë foto profili. Çka ka bërë gazeta Malisheva? Edhe thekë pse mas me pos lule ndër nerv, pse mas me pos kësi lule. Shkruajnë ata të Preshevës, ata veteranë të luftës invalid, luftës së prosha, ai ka thonë kështu, na të kenë nderuar, Ka qenë të mërshme me përjetu atë ku. Po tash e kanë kuptuar realitetin. Po. Dhe tash të une investova disa hakera. I kam bërç, njënit Shqipëris dhe njënit Gjakuvës. Sot Gjakuvës nuk ta da baj publike, po i kam bërç shumë. Kur dhe që të faktorizu në këti i kam bërç shumë. Ky intelektuali Gjakuvës. Ky më ka gjithë njëri. Dhe ky njëri, Ademe e Nadal, njëri i afërt i Fatmirlimës. Gazeta Malisheva. Albert Krasniqi kujtoj, ka qenë admen, ka punon në parlament, unë e këmë qitë edhe këmë bu publike, a ke ija s'ka mora si ndërhyrja, shërbimet policore, s'kur gjo, këptojmë kujtoj, jenë ofendu 28 dëshmorë, së kur të ashtë e pa ofenduar veteran, ta di lufta, o zëtëni, jenë ofendu 28 dëshmorë, nga një subjekt politik, Pse subjekti? I cili i ko njësë të caktum? Pse subjekti? I cili s'ka morë mosa, jo, pa i s'ka morë mosa, jo është me sukur të ashtë qyshe largun këto, o është me largun me një herat, i kësi personin. Kur jeni mas, që ke kishë mas shumë ti? Hajde që kjo pjesa, kur jeni kesh? Kur jeni mas miri? Mas miri kur këta bishin viktime propagandës. Kush këta? Këta ko morë me... Ta tjerë? Pa njësë zakanëshëm. Atë një e plovë tonë rrungës ashtë ku shkojsh? Ku dilsh rrungës? Ku dhe që të blejt diku, më një herve që më këshyri njërës dhe këshyri shka po blejt, që shpo blejt. Qa po vesh, profa? Ka po hanë, profa. Vishna që shtu e kam këto. Pse kravatën në kuqe me qitë kombinim? Pse kravatën? Pak kuq, pak... Pse? Te get, pak... E ko Trumpi mëra këto. A Trumpi? Trumpi e ko mëra Donald Trump, sepse në gjyra kuqe, se nështa, sot për informacion këta shqiptarët, nëse dojnë me ditë, në gjyra në kuqe të Amerikanë dhe në gjyra në kalte të Amerikanë, në gjyra kuqe e kanë Republikanë. Po, e njërër e kaltërt e kanë demokratët. E të bëhon ti me dytë. Pra ndaj, kushtë dhe që të vijen për shtetë në SBA, na nuk banë me kontestu ordin e ti, na dhe duhet me bashkëpunu njërë që shdohet. Vishti ma shumë po bashkëpunu me Republikanë, me demokratë faktikisht. Se ma shumë je... Trumpi vishet që shtu që... Sa ta këtë kuqe, ma ndaj këna je me... E nuk e di për këtë pytje, pëtë Trumpin, pra. Dhe bëhon ti rrugës tina kësmet. A ki po prof në erë vetë në krujë ministrë i Kosovë? Unë jam i vogën në raport me ta dhe gjitha Amerikanë tjetër, po unë i qmoj Amerikanë sepse në kanë imun shumë momentet ma krysiale dhe... Plof, a ki po në erë vetë në krujë ministrë i Kosovës? A e shë vetë në herë? Nuk e kom po, por ku e vetë fundit për është? A edhe onër e dhe kështu? Edhe realitet? Zhgonër. Edhe realitet? Asa onër se kom po, asë zhgonër, ma herët për ku e vetë fundit, rrugë, po shkojnë që atje. Kryeministër i Kosovës? Kryeministër i Kosovës. Okej, a jetë të përnun këtë drejtim pluf, për me qenë i po e qeveris? Po, natyrisht që po. Po. A ki po në ekip tonën që? Ekip... Gjdo qytet Kosovës që shkoj, kam njerëz të caktum. Gjdo fshat, po thoi, anashta jo gjdo fshat, po kam njerëz që më respektojnë. Gjdo qytet që shkoj, anashta dhe... Kosovën, Lindorën, Tryqitetet Kërësore, kam njerëz të caktum. Në Ilirida, së për Maqedoninë, veriore, në Shqipëri mos pa flasë. Nësa në gjaka dhe shqiptarë që janë kuptuat, edhe kam strukturën në kuptimin asaj, nivellit, që ne, kër po flitet për shkëmbim teritorish. Po, qka me ndonë për shkëmbim teritorish? Po, folim për shkëmbim teritorish. Nuk e di shka kemi shumë me shkëmbyni, për deri sa ne duhet të mirëm me korrigjimin e vendimeve për teritorin shqiptare. Qka i vendimit, po? Të Kongresi Berlinit 1878 dhe konferenca ambasadorëve në Europë në vitin 1000... Kongresi Berlinit në cilin vit, prof? 1878. Po, edhe mandej? Dhe konferenca ambasadorëve në Europë njësën dhjetërën e vitit 1912 që ka vazhdo të tramajten. Londra ka dho arësujë të fëqeshme që na shqiptarët mund ribashkuhemi. Për të njëso... Me Shqiprin? Po e nëse jo me Shqiprin, pëse mos të egziste edhe një republikë shqiptarë në Maqedoninë Veriore? A nga gashme?
Qështë e gasme, bro? Për deri sot po formuat një republikë mrena Kosovës. Cila? Me 5-6 serbë. Po këto autonomijat, asociacionet, po të doja republika. Kanë kompetencët rezervume, tjera. Atëherë pse mos formuat një republikë shqiptore më qëtërinë veriore? Pse mos formuat Kosovën lindurë, Luginë? Pse mos formuat Sanxhakë? Për deri sot gjenetikisht janë shqiptarë gjithë ata, shumica prej tyre. Ka mundsi prov kjo praktike, teorike? Lundra, po. Kosovë. Apo ka thonë 12, tash jemi Kosovë, ja ka dhuru Serbisë me 22 mars 1913. Jemi shkput më tash. Serbisë ja ka dhuru në çatku. Ama jemi shkput tash. E ngjotash ti. Atëherë, para 100 sovitesh. Po. Pra, para 2008-ën dhe natën on duhet ka diçka tjetër, sot Kosova ka një realitet këtë tjetër. Ti po thu pse mos më Luginën, pse mos më marr Maqedoninë Veriore. Pse Lundra i ndryshoi vendimet e veta? Pse mos i ndryshon edhe Kongresi i Berlinit? Atëherë nga Merkeli na kërkojmë që aja ta rishqyrtën Kongresin e Berlinit. Nuk jemi territorë na, çka kemë dhona? Mu kthyni 100 vite mbrapa profa? Shamë nënti. A ka ne mundësi këtë, do të vismelu bon kjo? Po, teorike dhe praktike. Vismelu bon prof kjo. Atëherë veçun e ti duhet me komir me zveti. Po. Edhe Po kja provë zvarë për njëve. Zvarë për njëve. Fatohet në komtarë, zvarë për njëve. E që të njëve minojnë shpinjunat, mas të qese në për shërbime, në për pozita kyqe, që zvarë Kosova, kur të bëhet 10 vitet, bëhet si Slovenia dhe Zvicra. Veç shpinjunat. Që së bëhet si 20 vjetë, për bëhet për 10, provë qështë. Mas të bëhet odhecat dikastereve kryesore, pozita kryesore. Me njerëz meritor, Kosova, kur të bëhet 10 vite, bëhet si Slovenia. Kur të bëhet 20 vite, bëhet si Zvicra. Dhe njerëz të dinitetshëm me menaxhu me. Prof, na i hamëm 20 vjet. Me ato pra. Me koni kena hamur. Ha? Me koni kena hamur. Vetë. E ku çysh i kena hamur? I kena hamur keq. E, pa der. Po thu prof, shikoj mos i me mund luginën e Preshevës, Kosovë lindore. Teorike dhe praktike është e mund. Po thu ka mos i me mund në pjesë Maqedonisë, një pjesë të atje në Sanxhak me shpollë. Jo me mor. Po me u rikthy në vendin om. E kjo ardhe po. E, jo me mor, s'kem nevojë. Ata na i kanë mor. Ta si djemë i morë? Ty, jo, kur t'ja mersh njëri, do t'ja merë me dhunë, diçka. Që ka prune jemi, kur t'ma mersh, pa t'ma merë me dhunë. A bëhet pa luftë, prof? E, unë t'a shqyqëmë që ma merë ti muë, unë duhet... A bëhet pa luftë, prof, ka punë? Qështë bëhet, mëre? Qështë bëhet? E qështë bëhet, prof? A bashkun dy Gjermanit, pa luftë. Po? Ani? Ku janë t'ash? Ku janë ata? Në Gjermanit. Ku janë Gjermanit? Gjermanit. E pse na mos bashkuemi? Pse? Pse? E pse? Po thu që ka mundësi, s'ka në e të lashë, prova. S'ka më të lashë. Po na duhet me qenë, sot ashtë një masion shtë dhe emision një show, po me dhe show. E kjartë. Faktikisht, na duhet me qenë me zviti mirë. Qërë qeverin. Që më zbohet me rëzu qeverin. Me të vetë me në arsye, vetëm pse, diso hojna, po duhet me ishtina për buqe. A ka të rënë ose në konë qeveri, po? Po më qyshu, ja për s'ka mundësi Drenosi pa po. A të më thonë, ko ka tarë Drenosi, ko ka rahatu pak. E ka dikon Drenosi në qeveri. Po qyshu se kohet. Belanica, a ko në konë? Ko, po Drenosi e ko një të fuqishëm. Së nështë ta dy hera shkun, apo kryeministër Ramushi, dy hera ka pos njëri në Drenosi. Njëri ka pos 100 ditë. Edhe është doshtë nështë ta gjithë procedurë zyrtore me kalu për mes njëri Drenosi. është doshtë me ko njëri Drenosi atë. Profi Drenosi, shumë kështu... Po kështu jim, po qenë nuk e din ma lishef së puna dishka mirë dhe ta mu nuk ka një organizim për patë. Qështu ka mundësi një Drenosi me pas... Si individa jim të zëtë, po su ku shqiptarët jim, kej shqiptarët, ku ba, së po mujme po dishka, ta është pas lufta, na ka që regullu për. Okej, prof, qështu ka mundësi një Drenosi me pas dikon qeveri, e Drenosi me pas kërkon ma lishef, qështu? Po i kemë dhe ma lishef, po janë ata zgëzujnë me full, janë të shkrejt. Apo, a? Janë të shkrejt, po. E Pagarusha, a ka dikon në qeveri tash? Po t'jas për shtu votrat? Jo, ja, nuk ko. Nuk ko. Ko, ato këtu, po ko diçka, po nuk e di. Nuk jam i si... Do këtë një kryezim, ose është botë qëtashti, nuk e di, a ojë Pagarusha dhe... Prof, a kemë dhënë e me lomë si Mëdhonjen? Më mua vesh me politike dhe me... A dhe nëjë pun tjetër prof me boti? Përvesh si Mëdhonjes, politike dhe blidhme? Dhe në kam shtirë me lomë. E dënë? Sepse e dushëm edhe kalej mirë me nëzonca. Sigurisht. Po atë regaj një citat një nëzonca të më ka thirë me pikofe, më dhëtë prabre, dhëtë, qësh është e mund shme tha ti, qësh një uhëmin atyje, ta me bu hajgore njërzimi me tyje. Prof, nuk ku hajgore ajo. A di për shfar profesor a kohët caktum, atë ajë thejke, ajë. Po. I premen ke me anë. Po. Qësh të ke ti, është e mund shme, pse të ke ti? Edhe ke adisonin në kesh, kur tirtë përqishin.
Prof, nuk është përqeshja ja. Po flas fotot e para. Ti e din marketing. Dhe unë i kuptoj aty në ata që kanë përjetuar, ata nxënësat e mi, ish nxënësat e mi, që kanë përjetuar sot edhe janë shumica për ty edhe magjistra, me fakulteta, e kanë përjetuar ata që i kam prej me. Po. Emri i jot, që kanë përjetuar rën, ata jeni shumë keq. Prof, njerëzit vojnë shumë porë dhe mu bo fëtyra publike. Ti e bo me një fjallë. Po, në kështu ju këmë thonë. Do më thonë edhe u shëndruja marketing pozitiv, do më thonë tash një një shqiptari. Ka kosto kjo punë? Do më e ke morat? Royal Holiday e shku një Liberty e kom lezu, pengesa o qelë si suksesit. Po, e me tjore. Pengesa? E, pengesa o qelë si suksesit. Dhe aja libro më ka dhe motiv. Dhe kjo më ka bo që nështë ta muë, në të ardhmen, me lënë procesin arsimor nashta, e me punu për procesin arsimor edhe me kriju dinjitet procesin arsimor. A ke lexuar pse? A ke lexuar pse e Stereos Pasës, prof? Po, e kam lexuar. Krejt? Krejt e kam lexuar. Çka vot? Cila është ajo tema kryesore e këtij? Po ai e përjeton, Stereos Pasa e përjeton gjithë ato. Është shumë interesant. Bëhet fjalë për njerin, por në çështje po jo direkte, po indirekte. Jo, për mjerimin që njerëzimit. E njerëzimit natku. Dhe është një djalë i ri, lexues i filozofëve, Nietzsche, këtyn e filozofëve eminent, dhe ato e detyruan me u martu. Edhe ai nuk e do martesën, ai do shkencën, do të na arrit. Edhe kur të martohet, tash ai bën vetvrasje. Tani shkon me pse, atë pse, vëdi. Edhe ky bëhet personazhi kryesor më shkurt, vrasja, vrasja, vetvrasja. Ti na dha tani shkuhet në citat aty. Ja kalove prof, pse e ke marrë tash ti për veti, mund jo, tash pse është e jotja? Se po krejt tan parlament me fjalët e mia, pse u shqen. Se serioz pas apo e jemi të Po ngë, u shumë interesant të pse kur kom kish prapë, unë kur kom kish. Kur kish? Se unë kom thot pse. Po. Tani kjo prapashtesa viç, apo ti? Slavët që na kanë me këto viç. E kanë për shembull emrave. Po, ne gjatë viç edhe po. Serb kjo është. Për shembull krejt këta çka i kanë asimilu për mes asimilimin e shku këtë fort. Dhe tani dul një unë kam thonë pse, ai thë ke viç, pse thë ke Malisheva. Një lider i Malishevës tash që është deputetët. Dhe ke viç pse Malisheva. E ka asaj shil me mua, ka qenë shumë interesant tani kjo. Tani boni buj. Ai ron kurthën tëm, pse? Ai punoi degradimin të emë dhe tani u vetë degradu. Prof, a ndëgjën muzikë? Pro, qëka t'ja bëjsh dikuj, ne? Këthejet, a? Këthejet, a ndëgjën muzikë, profa? Po. Qëpa muzikë, profa, ndëgjën? Valoj, patriotike. Patriotike, qëka i bjen nga patriotike për ti? Patriotike, komë qitelia, me qitelia, Ilisha Qirë, ne kom gu ma herët shumë. E këtu trendet e reja, prof? Këtë këtu patriotika, sali e ferizi mo. Këtu trejat, prof, të arsion, këtu alternativet. Po. Cilin, kun, cilin këntore? Këto që tanë yjet botërore. Yjet botërore? Po, yjet botërore. E këta tonë, prof? Pa, këta tonë, po yjet botërore. Cilt? Po Dua Lipa, këto... Shqiptarët që kanë dhe përtu në botë, po Shqiptarët që kanë dhe përtu në botë. Rita Orën. Që të thotë, ju se, sepse Serbet kanë bosh qëmës me në qujtë njeve që njerës të malit. E me tjotë. Njerës me bisht? Njerës me bisht, dhe mjë të regu njeve botës në barë që njemi njerës të kulturës, njemi votër. Votër? Votër. Pufre? Edhe kështu që... Edhe pse? Sepse civilizimi evropian ka ardhë nga civilizimi i gadishtu dhe i lirik. Ju gadishtu, se gadishtu dhe i Balkanin kështu i vërë. E ki fjallën për i lirëve? Për i lirëve. I lirëve, gadishtu dhe i lirik. A, sa thirë gadishtu dhe i Greqisë. I lirik? Po i lirik. Prej Slovenijës atjes, mi flasë po. Istria atje, dhej konë Danjëp, e dhej te Dardanilet, ga dishu li lirik, kështu është në përkrejt libra, është të mërshme Akademia Tironës dhe Akademia Prishtinës, është të mërshme, kur të folin për Kosovën dhe Shqipërien, në lashësi nuk ju referuar nga dishu li lirik. Po thu, votar aja kërë? Po ju referuar nga dishu li balkanik, po edhe balkoni, është ardhë si emër me tjetërsu ka dishullin i lirik. Pro, dhe civilizimi evropian ka ardhë nga ne. Po thu, pro, votër edhe na, edhe këtu në herë votër na, po, për kalumës. Po, një arkeolog Gjerman, kër ardhë me bo hullumtime në zonën e... Dranovcit. Jo, në zonën e Istogut, Mitrovicës aso i zonës, edhe ka gjithë suvenire, ka gjithë civilizim në atë kohë, para 2500 vjetë. Gypat e ujësielësit. Po. Si sheva, ko ujësielës? Po, tash po. Qitashti? Ka orë, tash po. Tash po. Para 2500 vjetë ka post një stëg ujësielës. Okej. Ujësielës. Edhe kuj ka poj arkeologu, gypat e ujësielësit, shtjela, civilizimit. Edhe ka kohë kujtë me duha, qysh është e mundshme, na, Gjermanët, në atë kohë, një nakon ashtë apu, për të kanibal, dojza,
edhe si janë ako kërka heq, këta që farë civilizimi dhe që shushtë e mund shme këta kërkas janë, edhe na këtë të arritura, që të dhëtë civilizimi a bërë nga ne, ne përëndim, nga përëndim. Ka dhe bërtu në përëndim. Përëndim. Prof, kur kena më mush me anë na, shqiptarët? Kur të mushë më në ti. A e më të mush na? Pak. Kur kena më mush të manë në ti, mas pali, mandej tjerë? Kur mas 3-4 vjetë, bje fjolla, ose mas, jo mas 3-4 vjetë, pa mas pak mujve, kur të më thyrsh më mbo ti, në emision të më mbo marketing për vuta. A do të thonë, e kemë dosë dorë. Edhe ju gazetarët, edhe ju gazetarët, pa flas. Përgjithësi. Përgjithësi ju gazetarët. Okej. Kur i injorani këta politikanë që kanë ju kanë poshtërsu. Bie fjala eks politikoni ministër, dhe la rre gazetarën si brusfija. Ai gazetari ja nisë kani shkëjt. Tash ti. A kërrena një pluf në herë? A kërrena një herë në herë? A kërrena herë në zonë stu? Ju. Kur? Kom rrej herë 20 vjet. 20 vjet. Pse? Po isha me vllahun atëher e rrehen. Se tri. Edhe jo se rrehen ato, po deshte me na rrej. Edhe ato ashtu qysh mi rrej 20 vjet, u problemi rrej 20 vjet. Ëh. Edhe isha që isha i rreht. Ëh. Edhe për mi rrej ata 20 vjet, unë qysh si shmong der njëri i porë, ai më mshua di po, unë ta ta kam rrok ato. Bi kur t'ja kanë nisa me vërtit episkop, kur t'ja kanë nisa atë herë tani. Ikën. Prof, a përrejnë zonësat mu, a përrejnë më nëzonësat mu, a përrejnë po, a përrejnë më nëzonësat, më ndoko të shëndalu me listë, a shmirrejnë zonësin. Këtu në njëri rreshin, më dhe prof. Nga është ta që 15 vite, që punaj në arsim, e kom kalu limitin e kritikave të 5 nëzonësat, 4 nga ta janë ko fajtuar, një për ty në e ka morë fojnë e dikuj tjetër, edhe ta e njëna shumë keqë. A dojnë nëzonësat, prof? Nuk e di, unë e di që... E shenë i farë, dash një e kur jenë klasë, kur jenë me ta jashtë. Unë thashtë dhe ishka lidhur me nëzonësa. Po. Po të dragoj edhe një diqka. A më dojnë nëzonësa, më dojnë nëzonësa. Po. Në ashtë të të njëherë në vota, me shatë drenëvësit, edhe hajde mu votu, të të mësu si maj mirë. Prap drenëvës? Po në drenëvës. Edhe unë është isha adit aty. Edhe nëzonësat këshin vendos me madho muhe. Me ka një vot, ma këshin dhe muhe. Si maj mirë, si maj mirë, mësës. Nuk isha unë maj mirë, si këshin sa matë mirë aty. Se mu më këshin dhomë, se mu në di që kom sa matë mirë si janë. E kjarë? Si pedagoga. Edhe ma këshin dhe muhe votën edhe tani, u analuna të vota. Ja po shërën në atë në zonë, tha. U bonë në të lash? Se po, u bonë të lash, dhe tani ma mërë njënjotit disa atë në kolektive, jo krejt. Po. Edhe po më thetë, tash është drejtër një mësusit, dhe o, tha, o, ty ta ka ndonë në zonë, thatë bravo, tha, të ku, të përshëndet përshëndet të drejtër një shumë. Tha, edhe pësë pa dujnë me ta dhonë, tha, në zonë ta ka ndonë. Pas ke pa ik, prof, këtë gjithë, prej që, pas ke pa ik, këtë gjithë. Po më lejnë kuptimin këtu me ti morë botat, me ti morë botat, ato e me ti morë kohë. E ngesa unë shqelë si suksesit. Ka thonë? Aj, ka qenë një hapë që ma ka qenë rrugën e suksesit. Sigurisht. Prof, kele më të po përthu kandidat për kryeministër? Kandidat për deputet. Për deputet, mandej? Për deputet, tani deputet, a dojnë më mbo kryeministër, a në vorët për tyne. E tash po, do të me zgjithë deputet. Jo deputet debila. A i debili që në thej ke mësusa debila, ju jeni debila mësusa. A i debila, po në kuaj debili mo deputet? E qëka më është aji? Pa është i ku ta di ju kumur. Po a i deputet debili, në thej ke njeve mësusa debila. E tash janë dhe debila ato, ki po ata dhe vjesha që shi vogër që pik njënë dhe. E tash i votu si, nuk do të me votu debila, po intelektual. Jo mua, se nuk jam intelektual. Po, do të bëdojnë njëri modest, po që ka pak zemër. Do të bëdojnë listaj për më votu. Po, intelektuali, po duhet me dole, po, pse jo një inisiativ qytetore, intelektualit e gjithë Kosovës. Tu i pri Dranovci. Tu i pri Malishejeve sone. Po. Tu i pri Malishejeve sone. Ko dhe tjerë. Dhe, jo, onë mi pri një vej Kosovë. Të dhe pa dhe një mi pri. Po, jo, ti që onë i pri. A ka intelektual bol, prof, në këtë vend? Qëre, unë të thash, mes dy luftrave botërore janë bojt abetoret me thes. Po, në të zezën që kanë bojt. Po, halen 100 vjetë si janë bojt. Në intelektualizmi të na është i vonë. Edhe pse ka posë, ka egzistu, universitet Durrësit, kura ka egzistu, s'ka posë, pa ka posë në Evropë universitetit. O problemi është që s'kena punu në për vetë vetën, edhe gjithë botë sundum, pushtum, për andër Jaromoke, Bizantine, për andër Jasmone, dhe dhe Jugoslavia. Se, tani Jugoslavia, e gjithë të rëbërume, Prof. Po, ata intelektual që kanë linë, si u këshin huti, si njërës që... Jo vishë që... Qërë, nuk është intelektual vishë me kry fakultet, o dhe zëtëmi. O shpitim disë. Sigurisht. Sa është intelektual vishë me kry fakultet? Ka dhe të një tjera. Nëse nuk guzërë me ngrit zonin, ndaj në drejtave tua. Dhe ndaj pa drejtave. Dhe ndaj pa drejtave. Ndaj, po dhe për drejtave tua. Ti je i mjerum.
E pse çfarë do na jati bluk? E pse provon na mos me shku me marketing sa ti edhe me të falendëruar ty që ke ardhur këtë emision. Në dispozicionin e juaj. Pra falenderoj shumë që ke ardhur me Malesheves, edhe për Mjoltën, edhe për këtë tut që i kemi ful sonte. Faleminderit. Publiku dashur ishim me fenomenin e kohëve të fundit me gjatë Krasniqi marketing dhe kthehemi në mbyllje.